Ekonomi, informatik, teknologi, arkitektur, inxhinieri, mjeksi, media, design, juridik, politik, agrikultur, bioteknologi, muzik, art. Të gjitha janë në UBZ. Fakulteti i mirë ndikon në të ardhmen tonë. Të bëhemi inovator, të bëhemi lider. Çfarë dua të studioj? Çfarë dua të punoj? Mjeksia mund shpëtoj miliona jetë e të parandaloj shumë sëmundje. Ka mjaft inxhinier? A kemi nevojë për më shumë? Ta që dëshirojnë të kenë sukses në karrierë, ne jemi këtu për ju. Dizajni i mirë dallohet. Dizajni i mirë është ai që duket mirë dhe funksionon. Buta nuk ka qenë kurrë më komplekse. Virtual reality është ardhmja në edukim. Nëse studioni në UBT do të gjeni punë. Diplomat tona nifen brenda dhe jashtë vendit. Studio dhe puno për të mirën tënde dhe të vendit. Studio në UBT. Në një konferencë të radhës që në media grupi dhe UBT ka mendu të organizojnë këtë rast me rastin e ditës e ndërkombëtare të lirisë së shtypit. Është një ditë e rëndësishme për neve pashtu edhe për UBT, duke marrë parasysh se në kohë dhe sa e ekziston pjesa e ose fakulteti i medjave dhe komunikimit, të cila trajtohet në mënyrë të veçantë, gazetaria, po edhe pjesë të tjera të funksioneve të cilat janë kohë dhe të UBT qoftë edhe UBT Media Grupi, televizioni, radio dhe gjitha elementet tjera që janë në shërbim të medjave. Është një temë mjaft me rëndësi dhe nuk kemi dashur që ta anashkalojmë, ju e dini zakonisht që ne në çdo vit bashkë dhe me partnerët tonë kemi organizuar një konferencë në këtë ditë, duke trajtuar para shumë mënyrë më të veçantë dhe duke u fokusuar dhe duke reflektuar rreth medjave, lirisë medjave, lirisë të shprehurit edhe elementet të cilat lidhen në këtë pikë. Mendoj që jemi në një fazë mjaft interesante, në një kohë ku ka mjaft transformime të ndryshme, edhe koha e pandemisë, edhe koha vetë e izolimit, po të njëjtën kohë kemi bëjmë edhe me transformime të mëdha digjitale të cilat po ndodhen. Dhe gazetaria, shtypi edhe ato kanë fillu që është ma edhe të transformohen, po transformohen çdo ditë më shumë edhe në mënyrë mjaft rapide, themi, apo radikale. Edhe UBT-ja ka përfituar ndoshta nga ky proces, duke munduar që të krijojë një proces të aspektit medial përmes digitalizimit. Po edhe temat e tjera të cilat lidhen në këtë kohë o shtrojnë një pyetje që është në debat, kompetencat e gazetarit, pozicioni i gazetarit, dhe lidhja e tyre me elementet tjera të jetës e kështu me radhë. Ju dini se çdo kush sot përmes medjave sociale mund prodhoj një lajm, mund gjeneroj një pozicion vetën individual, edhe mandej dhe lidhët edhe me elementet institucionale të medjave. Këtu kemi mandej pyetje se disa media licencohen, disa kontrollohen, disa qytetarë shprehen lirshëm pa ndonjë kontroll dhe krijohet një kompleksitet mjaft i madh i asaj që për dikon është ndoshta një sistem i pakontrolluar, për dikon është një liri e mirë dhe e nevojshme që njerëzit të shprehen dhe të përdorin këtë mundësi në një lloj temi rrjet kibernetike ku mund të shkëmbejmë informacionet, të informohemi me shpejtësi,
në kohë reale kështu me radhë. Më thënë thjesht, mendojmë që një ka është kriju ose është bërë një sistem kompleks medial me cilën kishëm pasë të dëshirë ta diskutojmë me disa prej kolegëve tanë të cilët janë të involvuar dhe stafi ju në akademik, po njëgjithsisht edhe pjesë e ekspertizës edhe pjesë e përvojave të tyre nga sektori i media, prandaj unë sot i falenderoj kolegët tonë që të kanë gjetë kohë dhe kanë shpreh gatishmërinë që të marrin pjesë në këtë konferencë, duke filluar nga kolegu ynë Anan Merovci, Musa Sabedini, Shkodran Gojrako edhe Gjevdet Svasha. Unë i falenderoj shumë për kohën, i falenderoj për pjesëmarrjen. Natyrisht dëshiroj të i falenderoj studentët tonë, sepse gjithë këtu i bojmë çfarë për studentët tonë, bojmë për stafin tonë, po edhe duke i përdorë media tonë, dëshirojmë që këtë debat, këtë reflektim ta shprehim dhe ta bartim edhe te publiku i gjerë në një formë të asaj, themi, familiarizimit apo bashkëveprimit me qytetarët në këtë kohë pandemie. Gjitha këtu konferenca e kemi theksu se janë kohë të frymës që ne po e quajmë Resilience, Innovation and Sustainability, tema e mbijetesës, tema e përdorimit kur jemi në një sfid, ndoshta të një gjenerimit një kreativitet dhe një inovacionit ri, e deri të elementet që në tarmen mund me qenë stabile. Se e përket ditës dërkëmtare të lirisë e shtypit, ju e dini që ka raporte të ndryshme edhe nga organizatat të ndryshme botërore, nga Freedom House, nga IREX, e kështë më radhë, dhe shifën në paka shumë edhe raportohon gjendjet e medjave të shkruara, po dhe media në përgjithësi në vendet e ndryshme. Kosova rënditet dikon në vendet e 50-a, dikon 56-2020, dhe konsiderohet një vend relativisht i lirë, në më partially free, kuptimin e shprehjes. Mendohet se ende ekzistojnë një loj pengese, një loj infrastruktura apo ambienti që dhe gazetari nuk dihet edhe i lirë në mënyrë të plotë që të shprehet apo të ushtroj profesionin e vetë në mënyrën e dur, ashtu si që konsiderohet në aspektin etik, në aspektin profesional dhe në aspektin e misionet dhe vizionet që ka gazetaria në përgjësi. Raportet e ndryshme të regojnë që mungojnë kompetenca, mungojnë infrastruktur, nga njëherë dhe aspekte të kapaciteteve të vogla për të monitoru procesin, dhe na e përmendëm edhe pjesën shtetë që ishtu atë ashtë digitalizimi, vërtet krijohet një sfid mjaft e madhe për vendin e vogël si që është Kosova. Ndoshta duke marrë parasysh që profesori Adnan ka qenë një pjesë gjatë të këshilli i pavarë medjave, ka u theqat dhe ka marrë pjesë edhe në krijimin e politikave për të drejtë, dhe më thanë drejtën e medjave, me marrë dështa fjallën edhe me bëkshë një loj përmbledhen nga këndrështimi e juaj se si, ku, si e shini gjendjen dhe qka është. Në mëndonë, naturisht konferenca është akademik, është profesionale dhe kemi mundësi të reflektojmë në mënyrë të lirë. Urna, profesor, fjallë është imi. Përse keni mundësi me që mikrofonin, lutëm se... Falënderit, profesor, për dhënien në rastit të pjesëmarrjes në këtë konferencë. Në fakt, historia na mëson që kjo konferencë, do me thonë, nuk e ka një kjo jubilej, sot që quhet ndërkombëtarisht lirie, dita e lirisë së shprehjes, nuk e ka një histori, le të themi, si që e ka historinë dokumenti që e mbështetë këtë dhe që është deklarata universale e drejtave të njerëzit, që kryesisht dana fillat i kanë bas luftës dytë botënore të mirë fillë të ashtu, kurse kjo, kurse qashtja e shpalljes si ditë ndërkombëtare daton prej viteve 90, adikon viti 93 kombët e bashkuara. Une do të fokusohem nëse më lejohet për fillim që të bëj një ekspoze shumë të shkurt, të fokusohem e ashtu që të kemi kohë edhe mandej për manifestim të debatit e këta dihune edhe me gjithë. Aspektin pak legal edhe aspektin, si me thonë, ligjor të medjave në Kosovë, karshi edhe të fokusuar në lirit shprejhjes që
definitivisht është jashtëzakonisht e rëndësishme. Po nisem prej dokumentave supreme në botë që është deklarata universale e drejtave të njeriut dhe është neni 19. Unë e di se secili prej jush e dini e kem lexuar, e di, por në këtë rast, në sensin se po flasim për këtë ditë, nuk tre dy rresht ajo, nëse më kishit lejuar shpejt me lexuar, domethënë gjithkush ka të drejtën e lirisë së mendimit dhe të shprehjes. Kjo drejt përfshin lirinë e mbajtjes së mendimit pa ndërhyrje, si dhe lirinë e kërkimit, marrjes dhe njoftimit të informacionit dhe ideve përmes çfarëdo mediumi, pa marrë parasysh kufi. Domethënë, kjo është preambula edhe alfa dhe omega që derivojnë të gjitha legjislacionet në botë, duke u bazuar në këtë nën jashtë quajturi dhe jashtë qenuni neni 19. Kurse nëse kthehemi tash prej kësaj deklarate universale të Kombeve të Bashkuara dhe shkojmë të poshtë deri në Kosovë në aspektin legal, ndeshemi te direktivat evropiane që të ashtuquajtarëve të AVMS-s, kjo është një shkurtesë Audiovisual Media Service, ku përfshihet çështja e lirisë së shprehjes, dhe pastaj vim te Kushtetuta e Kosovës me dy nenet e saj për lirinë e shprehjes dhe lirinë e medjave, dhe mas kësaj në Kosovë nuk kemi të kompletuar eventualisht ndonjë legjislacion që çështën e lirisë së shprehjes për në karshi të manifestuar me media e ka përveç Komisioni i Pavarur për Media dhe legjislacioni sekundar i saj. Ne dim se në Kosovë rregullohen dhe vetë rregullohen mediat dhe këtë kohë në këtë rast ato audio dhe audiovizuele rregullohen, kurse të gjitha të tjera vetë rregullohen. Problemi global është me çështjet portaleve, që ende nuk hyjnë në një pullaz, le të themi, edhe të rregullimit, po ndoshta edhe vetë rregullimit, por bashkë mirë fillt ashtu. Sidoqoftë jetë nuk ka vend për me u ankuse, megjithatë sa i përket respektimit të legjislacionit, Kosova nuk qëndron edhe këtë. Sidoqoftë jetë, unë mendoj, tjetër është çështja e gjendjes reale, nëse hyjet në tregun ballkanik në kuptim të lirisë së shprehjes. Tani këtu i kem dy momente. Është çështja e lirisë së shprehjes dhe lirisë së medjave. Kur themi liria e medjave, sepse po i referohna gjithherë kushtetutës tonë në nenin 14, tani unë këtë e kam si fah dhe këtu po ndalem më shumë, të tjerët e kanë domethënë atanën edhe gazetareske që nuk edhe nuk pengohen edhe këtu të ndërhyjnë, po nëse më lejon edhe 1 minutë 2. Domethënë neni 14 ka të bëjë në kushtetut të Kosovës me lirinë e shprehjes, kurse neni 42 me lirinë e medjave. Edhe kam këtu para veti. Kur flasim për lirinë e shprehjes, ajo e garanton lirinë, përfshin të drejtën e të shprehurit për të shpërndarë dhe për të marrë informacion, mendim dhe mesazhe të tjera pa u penguar nga askush. Dhe menjëherë ka çështën kur mundet ajo më kufizu dhe kur preket interesi i publikut në këtë rast provokimit të dhunës bile-bile, këtu është mirë se nën, domethënë neni 14.2 nuk thot interesi publik. Pse? Sepse interesi publik nuk është i definuar në Kosovë ende. Nuk ka një definim të mirëfillt dhe mund pëlqen ky nën se thot liria e shprehjes mund të kufizohet me lez në raste kur një gjë e tillë është e domosdoshme për parandalimin e nxitjes dhe provokimit të dhunës dhe armiqësisë në bazë të urrëcisë racore, kombëtare, etnike ose fetare. Dhe neni 42 ka lirinë e medjave. E para është çështja e pluralitetit medial, që është një margaritari këtë kësaj, dhe e dyta është çështja e censurës dhe pengesës shpërndarjes pikrisht sipas nenit paraprak, dhe pika 3 është dokush ka të drejtë të korrigjoj informacionin e pavërtet, domethënë kjo është një drejtë jashtëzakonisht e citume, domethënë në kushtetut. Nëse një informacion shpërndohet dhe prek interesin ose vërtetësin, saktësin e dikujt dhe i referohet atër me kushtetut neni 42.3, ja lejon çdo kush ka të drejtë të korrigjojë informacionin e pavërtet, jo të plot ose të pasakt të publikuar, nëse cënon të drejtën dhe interesin e tij ose saj, por në pajtim me ligjin, gjithçka është në pajtim me ligjin. Tani, nëse i marrim krejt këto parasysh që u than dhe i thas dhe përshkruva aspektin legal, nuk mundemi ne të ankohemi përveç që fjala vjen tashmë mos merr debati ka një tjetër, po në çështja e lirisë së shprehjes dhe lirisë së medjave janë dy nocione që në veti ngërthehen. Njëna e manifeston, tjetra është si e drejtë pak a shumë personale. Në botë ekziston fjala liria e shtypit. Liria e shtypit në kuadër të lirisë medjave. Tani shtyp
edhe unë mendoj që këtu kolegtemi janë më thirrur me fol. Ne nuk do të ikim, unë edhe me studenta në ligjëratat e mia, çështjen e fjalës shtyp nuk e shmangu, bile bile edhe për shkak pak fanatizmi tradicional, sepse kur thuhet shtypja, shtypi mendohet në media në përgjithësi. Domethënë mendohet në media dhe mediat mandej ndahen siç dhe ky moment ka lindë si rezultat i zhvillimit teknologjik që ne i dim këtu. Tani, rregullimi dhe vetë rregullimi gjithsesi, zbatimi i ligjshmërisë së një vendi në fakt duhet ta afirmoj lirinë e shprehjes dhe lirinë e manifestimit të asaj shprehjes përmes medias. Dhe këtë më së miri të garantojnë dokumentat. Por mos harrojmë që ne ndodhemi në një, le të themi tani, në një nivel të demokracisë që e ndajmë fatin me rajonin në Macedoninë e Veriut, në Malzi, Serbi, Shqipëri, Bulgari e vende tjera ku prafërsisht shkalla e lirisë shprehjes dhe manifestimit saj është prafërsisht si, me thonë, si njëjtë, por jo në figura të kënaqshme. Pse? Sepse çështja e lirisë së shprehjes tena në mënyrë, edhe pse mediat janë pushteti i katërt e ndikimi i saj, megjithatë sot ku unë tani po duhet jem kritik për me nxit debatin, nuk ka 100% siç ka thonë ai, thotë unë nuk pajtona me mendimin tënd, por ta, ku me luftue më ta kriju mundësin për me, është një filozof francez, për më ta kriju, kështu që e di që edhe kolegët më falin këtë rast edhe një minutë, që çështja e lirisë së shprehjes kogja shumë varet edhe prej pushtetarve dhe niveleve të ndryshme. Tu e fillu prej politikës të naltë, pushtetarëve të naltë, dhe këtyne, le të themi, pushtetit lokal, politikave, opozitës, e tjera, tjera, sepse të gjitha mediat, ne dim që e kanë një varshmëri të nga krejt kjo, dhe ata në mënyrë direkte dhe indirekte ndikojnë, dhe këtu për këtë arsye është qitë fjala censurë këtu, në legj, në kushtetut pikrisht sepse censura dhe pastaj krijimi i censurës më të dëmshme që quhet vetë censurë afirmohet nëpërmes këtyne dhe unë i përmenda pushtetar për pozitën dhe opozitën dhe partitë, po mos t'i harrojmë që këtu e kemi edhe çështjen e komunitetit biznesit, sidomos oligarkët, të cilët në mënyrë direkte ndikojnë në liri të shprehjes dhe nga kjo ujiten defektet e mëdha në shoqëri, siç është çështja e nepotizmit, e krimit të organizuar, e korrupsionit, e tjera, tjera, këto të këqia të cilat definitivisht e përshkrujnë edhe nivelin e demokracisë dhe hecjes përpara. Unë e di që pak fola politike, pak u mundova me përprek, për milion vetit kohë edhe rast, edhe në debat ose diçka, me ka që une këtë ekspoze kësha këndu. Falinderit, profesor. Falinderit, prof. Adnan, për këtë pjesë. Paka shumë ishte e mirë, sepse ne i morëm disa segmentet të zinxhirit furnizimi teme për aspektin e politikave dhe ligjet që lidhen me media dhe në një farë, kështu, e pam që ka ende segmentet të pambulluara, dhe të koncepti i asaj që se qka është, dhe të të interes publik si definohet dhe interesi publik dhe elementet tjera të cilat krijojnë mandej një lloj zbrastire apo veprime që nga njerë konsiderohen pozitive, nga njerë negative. Kisha vetëm edhe një pyetje ndoshta para se me shku te kolektive te elementi që the se varet mjaft shumë varet edhe nga politikat. Ku ishe ato segmentet e ligjore që politika apo Po kam parasysh të pjesa interesit financiare, ose influences financiare që bëhet nga grupet të përgjithshme të interesit. Po ku është ajo pjesa që politika ende ka hapësirat edhe fuqinë që të influencojë të mediat? Po e heqë sektorin financiar, pjesën tjetër. Po, ne nëse e kuptova shumë drejt dhe pyetja është shumë esenciale, mendoj, dhe ka vendin, si më thonë, në këtë rast. Çështja e ndikimit të politikës përgjithësi dhe tham kur thuhet politika atëherë le të kuptojmë të gjitha këto nivele që i folëm. Politika nuk është vetë partitë të cilat janë pozitë, po politika është edhe opozita, sidoqë që thjesht. Dhe ne gjithëherë në një mënyrë fjalën opozitë e shqiqojmë, le të themi me një farë simpatie se thus ajo është pasqyrë opozitës dhe kritikës, po jo domosdoshmërisht edhe opozita në raport me media ka një çështje le të themi drejt, por koxha ka qasje
përvetësimit tyre. Dhe në këtë rast, unë mendoj që kryesisht ndikimet prej gjenezës, do me thonë, një media në Kosovë, që pluraliteti lejohet, e thamë këtu edhe me kushtetutë, çështja e institucioneve që i licencon, i autorizon, i akrediton dhe në fund i regulon dhe i përcjell, kogja shumë mbarët prej fillimit, do me thonë, fillimi i një, letemi në thojza, biznesi me media e ka mbështetjen dikun të politika, dikun lidhët, dhe nëse pyesim pse, ku është. Ne dim se ende nuk kemi mujtë, në Kosovë, ose kisha pasef me qenë nga bim, ose me demantu dikush që ka media në Kosovë që 100% varët dhe vetë financuat, ose vetë mbat edhe financiarisht, do me thonë. Dhe unë mendoj që këtu është esenca. Po e marim rastin ma të thjeshtin, do me thonë që është, që bile kjo shpesh është edhe temë me studenta që e paracesin këtë rast, kur është çështja tek menaxhimi i medias, është çështja fjala vjen e produkteve publicitare, marketingut, të cilat shumë ministri, tani po flas për çështjet e qeverisë, shumë ministri dhe digastere kanë obligim ligjor të publikimit tyre në 2-3 gazeta, në 2-3 media. Dhe merreni me mend sa vendime, sa shpallja, sa udhëzimi brenda vitit. Ne kisha lënë pak më vonë. Okay. Kjo është një për arsimave, pjesa legislative, dhe të pjesa legislative ku ka hala segmente ku unë mund të aboj një loj cenzure ose një loj intervenimi me cilën e jam hoj të drejten ose lirin e veprimet një organizate mediale, institucioni apo një gazetari. Kjo është ajo pjesa, po më të flasëm dështë edhe një edhe pak ma vonë, dështë nga kolege tjetë, e kësha dhëmë fjallën profes musë, paka shumë e gazetarit edhe cilë është roli në kuptimin si mbas definicionit edhe arsyes pse ekziston kjo profesion. Të e marë parasysh që po klasëm edhe në ditet e sotshme kur se cili mund të gjeneroj një lajmë, se cili mund të bën një portal, se cili mund të bën një temi pozicion të vetë nga mediat sociale dhe të shprejet, pozicionohet ose të informojnë. Ku mbetet ajo pjesë a profilit gazetarit edhe ajo pozicioni me cilën mendohet që duhet jetë? Faleminderit rektor, faleminderit gjitha të një që përnë në vjetin, faleminderit të student dhe kolegët mirë. Tema sot që më është liria shprejes, pra është premoni, e që dikë shumë e veçan për ne, që i kësha përgjurë gjithë kolegë, redaktorë, gazetarë, për këtë ditë. Mërej që në përshqovë endë liria e shprejës, ose liria media nuk është në situatën e knaqme, dhe të fakti që në përshqovë endë kemi kërsnime, endë kemi presione, endë kemi shantajët të ndryshme, kjo të jetë një pozitë ose për një pozicion, bëgjit të ndëlikon të media në përshqovë. Ajo që është të tjë pytin është të shumë korekte, pra që këtë profesionës, se që na egzistojnë, që përnojnë. Profesioni gazetarit është profesion shumë delikat, një kohët edhe vetë tani një kone pandemis, ishin përshë një dhe zjarëfikë dhe kolegëve tjerve, ishin gazetarit ata që bëllën në vendin e gjarës, bëllën të për drejtë, ishin mishën qoftë me rria të mërështë komunitarit dhe të rezikun jetën vetën vetën që të një të parë që në përshodë të zbatohet të gjithë të parë të një me regurë që në për dëgjome me vështësi pak nuk e di kolegë tjera apo në dëgjohet njëri. Më në kërë i dëzhenjë, për ditë është. Një dojnë dërprerje e vjetet. Okej. Pra ishte duke thonë që tani është letë të kesh një portal, nuk është shumë problem, është shtirë tani ta funksionalizësh portalin, ose ta funksionalizësh gjashtari në përgjësi në Kosovë. Ne duke kemi parasysh në këtë rafsh, pa dëndi përmeni ko pjesë ligjit, ose ligjit që në poqi, ato në thakë jam me një familë një pjesë, unë është presoj që praktikë është këtë e kundër,
në fakt jam i zhvillim këtë drejtim, për shkatë se në është sa mu që ndoshtë ata e për dhe njerë fjallë, letë regulohet lidhja së këtë institucione. Në të është edhe maherë me një vend ku ka kërcënime, ose me një vend ku ka presione, ku ka dëndim të demokrasi, e ndë ka... është ata e fjallën edhe njerë, po ka një pengjes sa mund të regulohen bashkarisht edhe me... Gjumë të është. Po ka ndërprejre, ka një... Vazhdo që tash? Kështë akulli e tjere e ka ndarë mikrofonin, mirë po më duke që ka një... Ashtë të të unë e në përstoj, nuk e di. Unë mendoj që kërësisht është i... Ka një ndërprejret e ti, nuk e di arsion, kur po fletë. Po vazhdo, të gjështë të përstoj më dhe njerë, hajde. Profesor, vetëm një test, a po ndëgjo të zonë jam që dhjet që i musës mund tjetë gabim, nëse unë e jom regullat tërë kjo është që besa e kogët. Në regull është vetëm të musa paka shumë, po besa i regullojmë tash e përmisojmë edhe vazhdojmë procesin. Ndështa, vetëm dirisa të regullohet pak, ndështa kështë i kështë adhonë profesorit Gjevdet pak fjallëm, ndështa adhe në pytjene një, ndështa adhe të politikat redaktuse, ose ndështa të sparit të reflektosh vetë në rezumin e parë se si e me danë. Përshëndetje gjithë kolegëve, përshëndetje profesor, përshëndetje gjithë atyri që në ndjekin për mes këti rrjeti, normalisht kjo metoda tash shumë e përdorur, në fakt ma herët kemi qenë kritikus një ditë të përmendëm ndaj fëmijëve që kam përdorë shumë rrjete sociale, e sot përmendu këtë ata përna e kthej neve, të nga të regu që rrjete sociale në fakt pas kanë qenë metode mirë komunikimit mirë. Për me hinë këtë temën edhe une nështëta paga shumë një ekspozit për gjithme rrëdhëgjendjes medjave ose të shtypit, lirisë shtypit në Kosovë, në botë për gjithësi, duke qenë se e gjithë bota normalisht balafaqohet ndoshta me metodat shtypjes se lirisë së shtypit të vendet me demokraci më të bresh normalisht kjo është me shprehur. Por ndo të filloja me një thonje të Thomas Jeffersonit që në faktë presidenti 3 shteteve të bashkuarat Amerikës i cili ka pasëtën qyshat herë se ma shumë do të preferon të një gazet pa shtetë se sa një shtetë pa gazet. Do të qyshë në atë kohë është mendu që pa liri të medjas është thjeshtë e pa mundur një demokraci se të imaginohet një shtetë që nuk të shtetëshin dhe liri të e qëtëtarve. Nuk e di, po dëgjona për dësoja. Po dëgjona, po shkodranin do shta me mbyllë mikrofon që se bën. Ndjetë, vazhdo. Një media e pavarër siguron, nërmë që e tha edhe profesori Adnan që në fillim qytetarët jenë të informuar me veprimet e qeverisë, duke krijuar forume, debatesh dhe shkëmbim të hapur të ideve. Këtë ideja është aty, do të që njerëzit kenë mundësi që të krijojnë debate dhe ide për atë që farë mediat raportojnë sa i përket qeverisës e një vendi. Një vend i lirë e demokratikë matë në bazë të lirisë shtypit që ajo ka dhe kjo është, dhe thot, e pa dyshim. Si pas raportit fundit, ju e përmendit, profesor Edmond, që raportit fundit Freedom House ka qenë vendin e 50, por unë për e marë këtë raportin e fundit të reporterve Paku Fiq, që është maj fundit, dhe thot, është i muajt prill 2020, ku e ka vendosë Kosovën në vendin e 70, po kjo nuk ka shumë lidhe sepse në dy institucione dhe në varet për metodologjisë se si ata i bëjnë vlerësimet edhe rënditje në shteteve. Në vitin e kaluar, Kosova ka qenë vendin e 75, që është me gjitha të mund të jemi një përmirësim në ranglistën e Kosovës. 75, 65, 65, prej 100, po. Kjo është varet për institucionet, sepse Freedom House është diçka tjetër, reporterët Baku Fi, sigurisht i kanë metodat e veta të vlerësimit të lirisë media vëzë të shtypit. Me gjitha dhe ka vende shumë për të bërë të ne, saj përket lirisë shtypit ose medias në Kosovë, që cilësot që e mirë ose e knashme. Ka shumë faktorët mungesës e lirisë, normalisht, shtypit në botë, që pëthuaj se janë të ngjashme me këto që i kemi edhe ne në Kosovë. E kemi thënë edhe ma herë, shumë herë, kur diskutojmë që Kosova ka një legislaturë, e tha edhe profesori
Adnan, që ka një legislaturë të mirë, jo vetëm në fushën e medias, por në përgjithësi, por që në praktik ka mangësi të respektimit të tyre, por edhe vonesa të trajtimit të lëndëve, për shkak të presionit që vetë mund të bë organeve të drejtësisë nga grupet interesit, grupe politike e të tjera. Ani pse mekanizmat ligjor në Kosovë ekzistojnë, nuk ka përmirësim të gjendjes së gazetarëve në përgjithësi, mund të themi, derisa një ligj të mos zbatohet, ai ka zero ndikim në përmirësimin e ambientit gazetarëve, kjo kuptohet. Ky mos zbatim i kuadrit ligjor ka bërë që Kosova ende të konsiderohet si një vend i rrezikshëm për kryerjen e profesionit të gazetarit. Për të kuptuar më mirë mediat, duhet ta kuptojmë e thash qysh fillim edhe ambientin politik e shoqëror në cilin ato veprojnë, pa dyshim. Në shoqërit me demokraci të breshti, që është edhe Kosova logaritet ose demokraci e re, të gjitha qeverit ose organizatat politike, duke ditur rëndësin e medjave, tentojnë të hartojnë politika që synojnë një farë forme regulimin dhe kontrolin e tyre. Metodat e financimit dhe sistemet e menaxhimit të medjave vendosen arbitrarisht, deri më tash pak nga grupet politike, varësisht nga fuqitë e tyre qeverisë në momentet e instalimit të këtyre metodave. Profesori Edmondi përmendi politika në përgjithësi, por që doza e përgjithësisë shkon më shumë tek partitë të cilat janë qeverisje në kohën kur merren këto vendime normalisht. Kjo bëhet nëpërmjet legjislacionit apo ndërhyrjeve të drejtpërdrejta, kuptohet që në vërtet kur nuk synojnë të sigurojnë pavarësinë ose funksionimin e një mediumi. Sisoj, politikanët synojnë gjithmonë të angazhojnë redaksit e medias si zëdhënësit veta, rastin e kemë Kosovë, mendimi e personal është i tillë, dhe veçanti ato të informacionit kuptohet për qëllimet e tyre politike. Pra. Kjo ditë ishte më e vështirë, kur mediat, dhe une në këtë rast, base me lejohet klas paka shumë për mediumin publik, ajo do të ishte më e vështirë kontrolli, do thot i mediumit publik, në këtë rast, nëse do të ishte i reguluar financimi i pavarur dhe ajsa më largë politikës kuptohet. Në mediat që janë financiarisht varura nga buxheti, si që është rasti i radiotelevizionit Kosovës, ose medjave publike në përgjithësi, është shumë e lehtë që politikanët të caktuar, themi, që jo gjithë politika janë të jenë në gjendje të ndikojnë editorialisht, dhe këtë përmes unë i kam quajtur mercenar të atyre që instalojnë vetë para prakisht në mediumet publike. A ekziston ose në qmas, ekziston ose ka liri të shtypit në Kosovë, si një demokraci e re, mendoj që Kosova e tham ka adaptuar legjislacion në vetë në atë mënyrë që garantoj lirit e shprejhjes dhe drejtën e informimit, to të dyja edhe burojnë drejt për drejt pushtetutën e Kosovës, se përmendi profesori Edmond, e cila flet lirin e shprejhjes një drejt e garantuar e të gjithve. Dhe gjitha ta, ka edhe pika 2 e këti neni lejon mundësin e kufizimit lirisë së shprejhjes, bërshan me lejsh në rastet për andalimit të nëzitjes dhe provokimit të dhunës dhe armisive që janë në baza kombëtare, fetare, etnike dhe tjera. Si dhe kufizimi drejtës së shprejhjes, ose si kategori kushtetuese, nuk është praktik vetëm e Kosovës. Por lirin e medias, ose shtypit duhet parë edhe nga një kënd tjetër, do të thosha. Në Kosovë, ekziston liria medias, për ashta ato vetë, në fakt, edhe mediat e kanë luftuar këtë liri, ose kanë luftuar për këtë liri. Një pjesë, dhjetë që një pjesë e medjave në Kosovë nuk janë të lira, dhe një pjesë e madhe tyre, pra, janë nën kontrolin, ose të subjekteve politike, e përmendëm një rast edhe të intereset ekonomik, politik e pastaj ndërlidhet me një synim i cili nuk ka të bëjë fare me kërkimin ose me lirin e medjave. Për mediat do thosh ose gazetarët përgjithësi të nejen veçanti vetë hynë, base edhe për shkaqe financiare hynë në valën atyre që pretendojnë të kufizojnë lirit e medjas. Kjo edhe për shkak të gjendjes të rënd financiare në për cilat gjendën mediat sot, gazetarën përgjësi, në Kosovë ka ndër shumë media që i shkenin drejtat e punëtorëve të vetë, që është një prej aspekteve
Shumë të rëndësishme kur flasim për lirit e shtypit ose lirit e medjave, nëse gazetarët vetë nuk kanë një farë loj lirie ose një loj pavarësie financiare o shumë shtirë të imaginohet që mund të ketë edhe lirit shprejes, hymë të prej pagave gjysmake ose dëvonuara me orare që regull ta totalisht të punës si pas informacione në Kosovë, që janë bërë kodikun rreth mendohet, se kodikun rreth 40% gazetarëve që nuk kanë kontratat të regull të punës, për shembull. E mos flasim se pothuaj se asë njëra për tyre nuk respektojnë masa tjera mbrojtësin dhe gazetarëve, si që janë sigurimi shëndetësor, kushtet rëndat punës e kështu me rrë. Faleminderit shumë. Që janë njështë shumë pasë edhe gjatë debatë. Gjithsesi, ndoshta kisha faleminderit. Kisha vazhduar edhe me Shkodranin. Edhe mandej kthehemi në rundin e dytë të debatit, po ashtu kisha këtu edhe kolegun ton Shkodran Gajrakun që të merr fjalën edhe nikusisht paraqet pjesën e vet, këndvështrimin e vet në këtë pjesë. Edhe nga këndvështrimi i përvojës si gazetar, po edhe si pjesë e punës akademike. Intelektuale, përgjësi. Mikrofonin që se banë në Shkodran, të lutem, me qurë. Do të kemi... Më Shkodrani për një më. Më duke të ka një lidhje. Musa, deshte të vazhdojnë, do shta për pjesën e parë, dhe isa të vazhdojnë Shkodrani se ndërprej parë, do shta të shështë një gamani. Po, apo dhe gjohë, lutash? Po. Okej. Okay. Po, isha duke folë për... Se ta e fjallën me shpak të vazhdojnë me Musa, me ndova që po ka ndërprejve diska. Urno, Musa. Diri ku e ka kufinin e shprejhes e gjithë dhe që është ajo shprejhe e lirë në kuptimin e gjenerimit vlerave, që dhe atë janë ato vlera që gjenerohen nga profesioni gazetarit. Në këta po kam dëshirë që pak a shumë e qartë kjo koncept, sepse kemi pak një loj transformimi pej sistemit socialist në sistemin e tregut dhe të ekonomisë e tregut, gazetaria ka hynë shumë proceset tjera dhe nena duhet kylloj ripozicionimit, dhe nuk mund të flasën për gazetarin që është zhvillu ose shtypin që është zhvillu në kohën kur kemi pas vetëm temi mos liberalizim të media. Tash kemi stër liberalizim kuptimin edhe përbushje dhe këtu na del një profesion tjetër. Kam të qarë të rekordë. Qashtu është problem është të liria shprejës. Liria shprejës e një gazetari përfondën aty ku t'i cenon intereset e një grupit saktum, si një politikanë, si politikanëve të ndërëshëm, dhe kjo automatikisht pra neve në sfidon punën tonë përdeshme. Pavashisht se në praktikë, duke dhe përmeni Eladnone dhe Gjerbeti, që fa ka ligjet mjaftushë ose të mirë, në fakt atë e në endet pa mjaftushme, sepse qëllumë janë mirë për në teori, për në praktikë zbatonë pak. Për shumë, në personalisht i kom të kontratë e përsarase që kam përshime serioze, qofë me dhekje, qofë me presionë, qofë me shantazë ndryshme, cilat i kom të kalu vetë, pra pa ndihme në askutë, nuk ka shumë regullë realisht, përshka që këto është mirë në përmërnë, e tash është dita ndërkomtare media, dhe pashta që për shumë, asociacioni gazetarëve përshime shposovës është marë shumë pak në këtim, Komisioni Pavarë për Media kështë, vetëm një komunikat, e kuptoj këtë të një situatën e gjendë, kjera, po kështu ka qenë realisht i kati për fillimit.
Ajo që unë insistoj gjithmonë them që gazetarët duhet ta mbrojnë vetveten dhe gazetarët duhet të punojnë për njëri tjetrin. Pra, ta mbështesin cilin punën e vet. Të tjerë që janë nesër, për shembull, të shlohen nga grupe ndryshme, pala tjetër, pala që pra kërcënuese gjithmonë gjenë portale ose gjenë media tafta me të dhe mundohet me të shantazhuese me të kompromitu. E keqja këtu tani është ne po jetojmë në si shtatë rektorin me një teknologji duke qenë të parë, pra kemi rrjete sociale të shumta, kemi një çakordim të mediave online. Edhe edhe unë të pranoj domon jo son punë ndërsa natyrë, por është shumë portale që pra po e shkelin etikën edhe këtë punë pandemisë, duke dhënë zona rreth privatësisë pra të pacientëve e kështu me radhë, por do të çojmë më vonë, do të çojmë procesa, në fakt e kanë dëmtuar procesin këto portale se këto shkrimë ndeshme që janë bërë pandemisë. Pra në një vend ku kërcënohet media, në një vend ku kërcënohet gazetari, ose cenzurohet fjala e lirë, pra ky kemi lëndim të demokracisë, dhe nuk kjo po më shqetëson. Pra automatikisht ne jemi mësuar të thandiri e shprehje se media e lirë. Në momentin që ti si media ose si gazetar të ke dëmtuar një rast shumë delikat, një rast shumë të rëndë që lidhet me krim të organizuar, që lidhet me korrupsion, që lidhet me infiltrim të agjenturave të huaja, atëherë ti automatikisht pra nuk kemi marrë lula, nuk kemi marrë dhe ratë, por kemi marrë kështimi, kemi marrë kështimi për vrasje, kështimi shumë serios dhe kështimi të anë që mëra. Në ne që e kështë që si shta dhe që vdetin që në atë proces mandej nuk ka një reagim të shpejt e institucioneve qytetit projekte ose të vëputim. Po kjo është problemi, dhe mon, gazetari jetë vetë. Pra, te e bën temën, e bën temën e mirë, tema ka pasën të kemë, për shkak se ti referosh publikut, mi po në fakt në momentin nuk ka solidarizim të medjave, nuk ka solidarizim gazetarë, nuk kjo kam bretë. Për shumë për shumë për shumë konferencë e UBT-s, është 50 fisha të një tjere që kanë bojtë fatë, që në fakt ato është dashme mojtë. Është dashtë ADPP-a, në do të që ka pasën dhe aktivitet, ka aktivitetet zbeta. Pra, në do të asociacionet ose institucionet që imbron medjat, me qenë politizume. Gjëgjete e di shumine, kemë një mbordat vazhë në RFQ-s, ADPP është politizume, vetë me lusi ADPP-s, kam qenë bord me Lëzimi Ekune, me Nasër Miftarën, me Adil Matoshën, ka qenë një bord shumë profesional, pra, është tjetër e paje periud, ka qenë dikur 10 vite, ka një kam drishur gjanët. Ne qka duhet me bërë, cila është sfida që ne duhet atë i kalojmë. Sfida kryesore është mediat online, portalin përgjësi, pra me qenë matë personalizume, me pas kode, sepse ka mungesë kode, ka mungesë të njëzve të kryesën e skri. Shumica portalve kanë nga një redaksi, pra gjysë mate, një, dhe, tre personë dhe pas taj propunojnë. Tjetër është e pjesë se si më mbanë, se si funksionon të portali, kush i financonë. Pjesa tjetër është pastaj për shkak të këshillit medjave të shkruar, nuk mund të monitoroj kur unë vetë pjesë aty bordi dhe ne këshillin nuk mund të monitoroj atë që tre portale. Këshilli medjave të shkruar realisht merr vendime ose i merr para sy shankesat që vijnë nga polët e ndryshme, nga polët e tjera, por është pa mundur në lutë që thaë gjithë, vetë që nuk ka dhe ekipet 20 profesionistë që do të mundin të monitoronin në një numër tashmë të portaleve. Ajo që unë po insistoj është në ditë të lirisë të medjave, të lirisë të shtypit, me bo një loj presioni, një loj sensibilizimit, ma shumë që me qenë pushteti, qeveria lokale, qeveria qendrore, deputete ndryshme, institucione, për përgjësi, duhet me kuptu rolin e medjas, mos me qenë ne si pengus, mos me qenë pra media si armiq, mos me na pa një veton kun, pra si armiq të punës, po në fakt media mirë, media shëndosh, e zhvillon demokracinë. Dhe këte sa ma shpejt të kuptojnë politikanët, sa ma shpejt të kuptojnë ata që pa kam punë përdeshme me neve, do të ishte shumë a mirë për të suqimë. Faleminderit, Musë, ndoshta kësha vazhdu tash me kolegon Shkodran që të marrë fjallën. Besoj tash po funksionon, apo kemi ende në një penges. Në fakt, i përmendë dy elemente që datë jam pashtu tim që kishte qenë mirë me diskutu, qka është media shëndosh, qka është media vitale, qka është ajo që konsiderohet ashtu si që duhet me qenë, dhe kjo lidhët paka shumë edhe me pjesën e etikës mus, me pjesën e një loj hapsire, pjesën misionit ku faktikisht gazetari e din vendin e vetë edhe e krymë profesionin vetë, po ne gjithë jemi të vetëdishëm që
mediat janë transmetuesi i zotë mes qytetarit dhe veprimeve që dalin nga prapë qytetare apo komunitetit. Dhe kjo bartje informacioneve, e fakteve, e dijeve, në fakt është pika kryesore e cila prapë mbetet në e rëndësishme dhe ka edhe koncepte tjera që po lidhen tash për bartit e informacionit, mirë po mendojmë që gazetaria e ka edhe është kompetente, është edhe ma profesionale për ta përpunu mirë informacionin, për ta bo informacionin sa ma sakt edhe në kohën e duhur, në mirë që mos jeti i përmbledhur vetëm me frymë interesi nga palet saktume, po paka shumë tjetë interesi publik, ajo që e cekum edhe ma heret. Nuk e di, Shkodrani, apo mundet me u kyç, po ishte edhe një element i rëndësishëm, ku thamë, ishte edhe tema e që gazetaria është një punë e shenjtë, dhe me thamë punë e shenjtë e gazetarit. Qka në kupton mundës me punën e shenjtë gazetarit? Punë e shenjtë e gazetarit... Si gazetarit, që është e koncipon, që është e shenjtë ti që ka është për ty e shenjtë? Për mu e shenjtë është me sënë nuk dërzonë, mas njerë. Edhe në faktë që më dërzonë. Dhe jam unu gjithë mund që para publikët ose para audiencës ime të ofroj atë që unë e këmë poshtë në cimë afru, pra të afroj të vërtetën. Punë është e shenjtë, për shkak se ti ke, në thamë më herë, pra gazetaria nuk është profesion në lulla, po është profesion delikat, po është profesion specifik, e është profesion që kërkon shumë përgjësi. Pra, është e shenjtë për shkak se kjo obligim ta informosh publikun drejt, kjo obligim ta informosh publikun njërën e dur, kjo obligim që publikun ta informosh me ku, mos ta gjenjesh asë njerë dhe kur. E thamë, më bëhën edhe pyter asë që është media shëndosh, një media shëndosh për mu është e një media cila vazhdimisht informon një profesionale. Një media shëndosh është për mu, atër kur ajo media në kore ale jetë gjithë lajmë, gjithë informacion, në qëfar dhe rëthone, qëfar dhe situatat jetë zakonshme, edhe kështë që është në pone e pandemi, se këni po që media të nuk kanë nesh, media të kanë të një vazhdimisht, kanë shku në për terene, kanë kontaktu me pol, kanë hynë në ambjentet e reportit infektologi, se këni ka të shumë problematika jo, por në fakt kjo është në ju, pra media të kanë dosh me të redu që edhe ata jenë pjesë të bërse e kësaj situatë pandemi edhe të jetë zakonshme. Pra me thamë njëre, për media shëndosh gjithlon i referot interesat të publikut. Por ne punojnë për publikun dhe punojnë interes publikut, atër vërëtet jemi në media shëndosh për pa harru edhe pjesën etike që e tha kjo, përsa që kjo e tika, edhe në kam gjithë jemi për portale, edhe për gazetot të ndryshën, përsa që shkerin etiken, përsa që nuk kam kodrat njaftushme të profesionalizurat që në fakt merën me sektorët të ndryshën të të fusha vjeqësore, që të fusha vjeqësore. Pro, media thjesht duke më zhvillu, duke më profesionalizu, duke më ofru vlera, duke më ofru cilësi, argumentu se të punës që e bonë si cili gazetore që në përten të një. Faleminderit, Mus. Shkodran, besoj tash jemi mirë me lidhen. Shpresoj që përna dhe ashtë të po. Po, vete më në. Ironia fatet është se unë për çdo natë se paku 3 ose 4 intervista i realizoj nëpërmjet Skype-it dhe tash çuditërisht që unë dal që dështoj në këtë paraqitje. Është edhe më pa edhe nga kundërshtimi i pjesës tjetër se edhe ata nuk e kanë lehtë kur intervistohen, kur të vinë, kur të pozicionohen. Plotësisht kjo është një arsye më shumë ose një element më shumë që unë në të ardhmen me ju besu ose me u pajtu edhe me ata kur thonë se kanë probleme teknike. Edhe njëherë ju përshëndes, me shumë vëmendje i dëgjova ato që i thatë të gjithë ju, ishin vërtit shumë të mirë ato që këne thënë për mblidhëse dhe në fakt një realitet për gjenden aktualet e lirisë e medias në Kosovë. Unë po kam dëshirë që më shumë të flasë nga aspekti praktik një gazetari, një redaktori dhe i diku që për çdo ditë të intervjuon dikën, fton dikën mysafirë, ose potencialisht edhe del në teren për të bërë kronika apo story. Kur jemi te liria e medias, për shembull, edhe kolegë gazetarë, edhe studentat, por edhe qytetarët, shpesh herë na bën këtë pyetje se a kemi liritë e medias, ose a kemi liritë e shqipit. Kjo, në një farë formë, na sfidon se çfarë përgjigje të japim. Ti themi keq, nuk është keq. Ti themi mirë, nuk është mirë.
Pra varet nga cili kënd veshtrim, i qaseni ju përgjigjes për ta. Por, në parim, nuk është edhe krejt zi ose tërë siq. Ndo kush mund të thot. Për këtë arsye jemi Shkodra në vendin e 50, do më thonë asë nuk jemi në 100-ën, asë parin jemi në mes. Pajtomi jemi konform asaj që po edhe njerë po e potencioni. Në fakt, ndoshta për dikë është edhe më mirë, se sa në vendin e 70 ose 50 ku jemi, për dikë edhe më keq, këtë varet se kush jep informacionet kur bëhet një raport i tillë, ose nga mënyra se si bëhet hulumtimi ose matja e opinionit se a kemi lirit medias apo jo. Nëse kjo është çështje tjetër. Do të flas nga aspekti praktik, po mundohem, shpresoj që ma pranoni këtë që po dua të them, për t'ju shmangur pak a shumë pjesës tjetër akademike dhe legjislacionit të fuqi, të cilën e përmendën edhe bashkëfolësit ose parafolësit e mi. Me çka përballet një gazetar? Cilat janë sfidat e një gazetari, një mediumi, një televizioni, një portale ose një gazete? Fakt për gazeta, dihet se tashmë po shkojnë në rënje sipër. Në luftë me kohën janë tashmë televizionet dhe mediat online. Këto kryesisht po kanë fokusuar dhe kanë rreth vetes gazetarë të thuajse edhe kryesorë ose më së shumti kanë staf të angazhuar. Me 3 maj, ne zakonisht e bënë një rikapitulim se ku jemi të kemi. Duke i referuar statistikave, raporteve të ndryshme e të tjera. Por në realitet, me çka përballen gazetarët? Me shumë probleme. Nisur nga shtëpia vet, shumica për tyre, në këtë rast tonë, edhe pse janë pjesë e klan Kosovës, nuk do të jam subjektiv, pra do të flasë për vetën time edhe për të tjere, të por jo për klan Kosovën, sepse nuk dua që të interferoj ose të merret të... Sërëtesh dhe si një gazetari që kam 12 vjetë përvoj pune, gjysmen për tyre i kam në teren kryesisht dhe duat flasë pikish nga jo. Pra, ne të gjithë gazetarët sot jemi të kërcënuar. Të gjithë gazetarët jemi të shantazhuar. Ndaj të gjithë neve bëhen linqime publike. Të gjithë neve nuk është se na afrohet mbrojtje e madhe nga ana e institucioneve kur ne kemi nevojë. Të gjithë, shumica, mos e bëj kast madhe, të gjithë shumica kanë probleme me qasjen e dokumente zyrtare. Pra, krejt këto e vështirësojnë punën që për të qenë në vendin e parë, për shembull, më të mirë për të qenë si për ta pasur lirinë e medias ose lirinë e shtypjes në Kosovë. Mi po në anën tjetër, se cili gazetar mundet me kry punën e vetë, me gjithë variantet tjera. Tash kjo është pjesa tjetër që nuk është gjithçka keq. Se cili gazetar mundet, nëse nuk i pëlqen medium, ta gjej tjetrin. Fatmirësisht, sot në Kosovë, por edhe në gjithë botën, prej ashtë vendet komuniste ose diktatoriale, ka një laramani të madhe të medjave. Vetëm në Kosovë, profesor Musa i përmendëm duket një numër i madh portaleve, janë numër i madh televizioneve, prej ashtë gazetat që janë duke shkuar, duke u minimizuar, pra ke mundësi, nuk pëlqen dikush, kalon diku tjetër. Pra jo gjithçka, informacioni sot nuk është i kufizuar, nuk është i kontrolluar. Por problemi kryesor që ndron tek puna në teren, tek gazetarët që thash marrin kërcënime të vazhdueshme. Profesori Musa, shambot, ka qenë disa herë i kërcënuar. Unë personalisht kam qenë edhe i kërcënuar, po ashtu edhe i dëmtuar në disa raste nga palë të ndryshme. Edhe kolektan, edhe në Klan Kosova, edhe në Koha, edhe diku tjetër, janë po ashtu vazhdimisht subjekt i ndonjë atake të mundshëm nga individ të caktuar. Por tash çështja është nga kush. Këtë duhet ta bëjmë një lloj ndarje pra. Nëse unë personalisht, kur jam sulmuar njëherë fizikisht, unë nuk kam qenë i sulmuar me urdhër të një institucioni të lartë. Pra, kanë qenë dy njerëz, konkretisht, të pa informuar, të pa shkulluar, ku ta dione, pa dashur t'i fyej, thjesht në afekt me kanë sulmuar. Pra, është një munges e kulturës e përgjithshme. Ata mua ma kanë cenuar lirin time, në fakt, edhe subjektivitetin tim, edhe fizikisht. Mirë po, kjo nuk do të thotë që në Kosovë nuk ka lirit e medias, janë dy njerëz, nuk kanë dalë me urdhër të shefam, nuk kanë dalë me urdhër të institucionet, me sulmuar, po thjesht, kanë qenë rast aty për aty. Pra,
në aspektin e institucioneve, mendoj se qëndrojna jo shumë keq. Më shumë institucionet, në shumicën e rasteve, provojnë që të mbajnë të pshefta informacionet, te pika ku thash që nuk na lejohet qasjen e dokumente zyrtare. Por sulme, kërcënime ka më pak, po flasim nga praktika. Sulmet kryesisht vijnë nga njerëz që janë me shkollim më të ulët, që janë shumë subjektiv dhe i bën kryesisht në provinca ose në biznese shumë të vogla e që si pasojë ignorancës së tyre, si pasojë mungesës së informacionit, mendojnë se raportimin në media, në televizion, në portale, së gazeta, do të t'ua humb pasurinë. Dhe nuk janë të prirur që ta konsultojnë një avokat, ta konsultojnë një jurist, ose diko tjetër, ka plot edhe institucione që japin këshilla juridike falas, dhe të ndërmarrin masat ligjore, e të mos të bëjnë sulmin dhe gazetarëve. Besoj që edhe profesori Musa njëherë kur ka qenë sulmuar ka qenë pikrisht në një formë të tillë, sepse nuk e besoj që në Kosovë ka një kryeministër, një president ose një lider partie politike i cili i thot dikujt të sulmoje një gazetar. Pra këtë besoj që duhet ta kemi parasysh. Po them këtë edhe nga provoja ime që e kam pasur në terren. Pra liria e medias në Kosovë, për ta përmbyllur këtë, nuk është shumë keq, por ka shumë hapësirë për të përmirësuar. Duhet thash po që edhe njëherë institucionet janë shumë të kujdesme, sidomos na lejohet qasjen dokumente zyrtare, të mbrohen gazetarët kur ka nevojë. Një plot gazetarë që kanë pasur raste të hapura dhe institucionet e drejtësisë fare nuk janë marrur me to, ose i kanë lënë kart puna që rastet e parashkruhen pa u dënuar fare sulmuesit. Kjo është shumë e keqe. Në këtë drejtim duhet të ketë parasysh shteti që të investojë dhe mbase të ketë performancë më të mirë të media dhe ne të bëjmë punën tonë në mënyrë të pavarur. Ana tjetër tash, ana subjektive, shumica e mediave në Kosovë nuk është se i ofrojnë kushtet e mira për gazetarët. Me plot kolegë kur flasë nga mediumet të ndryshme, ankohen. O nuk u dalin pagat në rregull, o i kanë pagat shumë të vogla, o janë të ndikuar ose të prirë që të shkruajnë për çështje të caktuara, e që nuk do duhet të shkruashin në realitet. Pra ky është ai aspekti i brendshëm i jone që gazetarët kanë problem. Shumica po them prej tyre që kanë telashe për ta bërë punën e tyre, pra nga brenda. Ose ju mungojnë pajisjet, nuk kanë kompjuter të mjaftueshëm. Plot elemente tjera të cilat ata i bëjnë që me 3 maj, kur t'i pyet dikush se si është liria medias, të thonë jo, nuk është mirë. Në anën tjetër, tash, tek personat konkret, është edhe një rast tjetër. Një çështje shumë që ndoshta nga njëherë dikush e përmend, por ka prik. Unë personalisht jam tip që goxha fort i qëndroj prapa profesionit. Dhe mendoj se është i shenjt. E kam bërë një follow betimi që kur merrem me gazetari jot, merrem siç duhet total fare. Mirë po, fatkeqësisht kemi raste nga kolegët tan, ndoshta edhe në Shqipëri, edhe në Malzi, edhe në Serbi, dhe gjithandej vendeve të Ballkanit Perëndimor ku vetë gazetarët e lejojnë që ata të manipulohen lehtë. Në ç'kuptim? Për shembull, është autocenzura. Ne shpeshherë kemi mësuar vetë, po edhe provojmë pastaj të tjerëve që tua transmetojnë. Kanë ku ta dioni çfarë interesash, çfarë paragjykimesh, edhe bën një lloj autocenzure, që është më dëmshme se sa cenzura në shumicën e rasteve. Tjetër sa çka është, e ke shpërdorim misionin tonë të shajt. Duke mos raportuar drejt ose duke raportuar për interesat e dikujt tjetër, por që nuk ka bazë gazetareske. Sepse ne gjithmonë kur raportojmë dikujt në shërbim dikujt jo, por jemi në të mirën e përgjithshme, është ajo shpata që bie të poshtë dhe kush që lënta e pret, kush jo, jo. Pra provojmë që të raportojmë drejt. Re gazetarët në shumicën e rasteve, pra se ne duhet të jemi edhe vetë kritik për të bërë më të mirë. E kish përdorin misionin e shenjtë. Qysh? Duke shantazhuar. Shantazhi kryesor kohët kemi pas raste plot që të dëgjojmë, që ata, pra, ose në shumica, tash nuk dua të flas me emra të përveçëm as të gazetarëve, as të mediumeve për të mos u keq kuptuar, por si fenomen po ngrisi çështje, u afrohen njerëzve, u kërkojnë të holla,
nëse kanë ndonjë provë ose ndonjë fakt, tentojnë nga ta që të marrin diçka në këmbim, e kjo më pas e zbi edhe rolin shumë të snik të medias. Pra janë 2-3 persona, 3-4 persona që mund të dëmtojnë punën e madhe që bëjnë mira gazetarë ose punëtorë mediatik në gjithë vendin. Këtu tashni asociacioni i gazetarëve, pjesë e cilit kam qenë edhe unë edhe profesor Musa kujtoj, nëse s'ka qenë antar, pak në ka qenë shpërblyer disa herë, duhet të të intervenoj dhe të mos lejoj që misioni jonë pisnik, njerëz tonë cilët janë konservatorët profesionit, njerëz tonë cilët punojnë me meshe me shpirt, me drejtësi, që të mos hinë gjithë pasen e një thesë, pa të largohen ata në një farforme të distancohen dhe me pas të djetë kush për bënë punën mirë dhe të mbrojnë ata që duhet më mbrojnë. Pra, këto janë disa nga ato që në total e bën tre majnë që kur në i themi qyshë liria media të jetë jo shumë mirë. Pra, me fajn tonë, me fajn e shoqërisë, me fajn edhe të politikës edhe të institucione. Pra, të gjithë kemi hisën nga pak pse jemi në vendin e 50 apo në vendin e 70. E mira është që tash kanë filluar shkollat gradualisht, pra të ngritën, kemi shumë gazetarë që vazhdimisht po shkollohen, fatmirësisht edhe u bëtoja prindë këtë, prindë edhe ka edhe me kolegje tjera të cilat kanë po ashtu fakultetet e medjavë, është edhe Universiteti i Prishtinës, pra është shumë e mirë kjo që po dalin gazetarë të rinë, po shtohet konkurenca, dhe po rritet paka shumë edhe niveli profesional i raportimit. Kjo është shumë e mirë. Si që është shumë e mirë, po ashtu edhe shumësia, ose numri enorm i madh i medjave në Kosovë, e që në jep mundësi neve të gjithve, që nëse nuk pajtohemi me një politikë të caktuar redaktoriale, nëse dikush eventualisht brenda stafit, tenton që t'ja mbulgojnë dikujt, ke mundësi vetëm e ndron anën. Por kjo është shumë e risk, sepse tash është edhe ana tjetër e medaljes, sepse numri i madh i medjave pastaj po ndikon që të devalvohet lajmi sepse po hapen portale ose media online që për një javë, për dy javë vetëm sa për të plasuar fake news dhe më pas po dëmtohet përgjithësi gazetaria. Po ta shumë e thonë, mundohem e thonë gjitha, po i thash si shpejt. Faleminderit shumë, po ti e përmendit që ka rrogat vogla, që mendoj që paka shumë jemi të familiarizum këtu në Kosovë me paga jo dinitoze për punën që bojnë fisnike dhe punën që bojnë gazetarët dhe në 24 orë, në kushtet të vështira, themi edhe në jashtë në terrenë e kështu me radhë. Po kemi po edhe ka kështu dhe paka shumë informacione se ka edhe numër caktum gazetarëve që të pagun shumë mirë relacion me mesatarën e pagesave në Kosovë. Dhe të kryohet një farloj pozicionimi tjilë që dhe kryohet një farloj pabarazien në funksionin e gazetarit dikur shumë e dikur shumë pak. Edhe kjo është si dukurit që dhe në paracitet në këtë pjesë. Në anë tjetër, Shkodan, është edhe elementi i kuadrove, sepse në qëse ne kemi 430 portale, kemi edhe këtu mediat, mendoj që ka edhe munges kuadrove, ka munges gazetarë, në profesioni i gazetarit nuk ushtrohet gjithëherë nga njerëzit kompetent, ose në masën si duhet, sepse edhe një gazetari ri nuk mund tjetë gazetari ai që duhet tjetë. Keni parasysh, sikur se në institucione, nuk mund t'jesh menager mërënda ditës, nuk mund t'jesh redaktor mërënda ditës ose natës, do t'kesh një kohë, një periud, një përvoj, që t'kallosh një pozicion t'ilë, do t'kesh një përgjësi të së dhe në shkanë. Kjo segment, po më duket e ende është i pambullu mirë, dhe të shijet se ka nevoj ende për kohat dhe t'ila. Në përmenda që tashtë janë fatmirësisht tisa universitete, disa kolegjet cilët kanë degët e veta në media dhe komunikim, dhe kjo është shumë e mirë. Kjo është shumë e mirë që në të armën të pakte, ne gradualisht po shkojmë duke u rritër. Për para, së kemi pasë. Më falin, që ose kemë 450 portale, ata duhet i kënë 7-10 vetë persona ose 20 vetë, kjo i bjenë që duhet i kësh 5-6.000 gazetarë që të bojnë një punë serioze profesionale. Dhe kjo relacion nuk është në përputje me numërin studentëve që studiojnë gazetarinë. Edhe me pozicionë. Dhe të ka një shpërputje të asajt të keq interpretimit apo pozicionimit funksionit të medjave dhe gazetarisë, mendoj këto.
Ka për me gjitha të është mirë sepse është gradualisht duke rritur numrit. Ta që janë disa cilët janë për punë që normalisht nuk mund të i largoj njerës për të azën vend në dikush tjetër që ka filluar tash me fakultetin e gazetarisë ose është absolvent. Por me gjitha në të ardhën, pra është një gjenë shumë e mirë që fakultetet tona të medias, këtë rast UBT-ja, e ka prioritet që të rrisë kuadrot, të nxjerrë kuadra shumë profesionale në treg, dhe me pas, njëjtit vetë se një numri më i madh i tyre tashmë kanë gjetur veten, kur ta bëjnë punën, ta bëjnë mirë profesionale, edhe të mos janë të ndikuar, sepse shumë herë, unë e shaham kur e bëjnë nga një analizë dhe kur flasë dhe me kolegët e mi, qoftë gazetar, qoftë profesor, mediat të cilat kanë në krye përgjegjësit kryesor, drejtorët, themeluesit ose stafin redaktorial, që nuk janë fushës së gazetarisë, aty qalojnë. Pra sepse nuk e ruajnë etikën edhe nuk e kuptojnë, nuk e kanë shpirt gazetarin. Pastaj ohin interesi politik që e lejuin lehtë të kaloj ose ai material biznesor. A këtu është problemi? Që ka pak njerëz të dërgoj profesor. E bosi debat tjetër. Po, Adnan, unë kisha dash një pyetje për ty, sektor tjerë të dhe institucione. Zakonisht me që është një emir publike, atëherë edhe këtu ekziston procesi i licencimit, autorizimit disa medjave, mirë po jo të gjitha, për shembull portalet dhe shumë mediume nuk kanë kontroll, nuk kanë procedura të konsiderimit. Është e nevojshme për ka praktikat e mira votnore me pas apo jo? Kjo është një pyetje. Edhe pyetja tjetër, mandej rreth kësaj, mendoj që vlen edhe për tjerë, është pse mos ketë një procedurë të vazhdueshme të rilicencimit të akreditimit. Për shemb, ne si institucionet arsimit lart kemi në vazhdimësi kushtet minimale të cilat duhet plotësohen për të qenë një institucion i arsimit lart. Kuptimin e stafit, infrastrukturës, etikës, rregullativave, procedurave të ndryshme, financimit caktuar, me kështu me radhë, në mënyrë që të jetë transparenca, për raportimi, rregullimi në mënyrë më të mirë. Ekziston një raportim, unë e di që është një raportim i mirë, por nuk është një monitorim i mirë, nuk është një strukturë e mirë, sepse kjo është mendimi jam, nuk do të thotë që unë e kam mirë, sepse ju jeni ekspertë dhe dini se cilat janë praktikat e mira për këtë, por për mendimin tim ekziston një hapësirë në mes aty që nuk e krijon një sigurim cilësisë së punës së mediave dhe të gazetarisë në masën që ne si shtet jemi të interesuar, sepse ne opinioni publik dhe shteti i Kosovës, përgjithësi komuniteti, jemi të interesuar për një medium cilësor i cili është vërtet konform praktikave të mira dhe standarde ndërkombëtare të punës. Çka është mendimi yt këtu? Po, rektor, të kuptova shumë drejt. Nëse më lejon 30 sekonda para kësaj, vetë për ta gjithë përfshi, po, edhe për ta gjithë përfshi çështjen e lirisë së shprehjeve dhe të mediave, sepse ne e kapëm vetëm në segment. Edhe koha ndoshta edhe vetë mënyra e artikulimit e boni që fjala vjen nuk i, sepse liria shprehjes në nënkupton të drejtën e atij që shprehet. Dhe në këtë rast, gazetari i ka dy role, transmitimin e asaj shprehje nga publiku, por dhe krijimi i vetë komentit ti ose opinionit. Por i kemi edhe sidomos kohëve të fundit shumë prezent çështjen e analistëve dhe opinionistëve të ndryshëm. Domethënë edhe këta janë njerëz të cilët ndikojnë në krijimin e opinionit publik në përgjithësi dhe çështja tani unë po flas mirëfillësisht dhe aspektin vetëm të drejtës së të shprehunit, nuk po hyj në përshkrimin e vetë këtyn analistëve ose pseudoanalistëve ose opinionistëve ose pseudo, nuk po duam me ton kritik me fol për ta. Por definitivisht jem dëshmitar të rasteve ku për shembull kanë pas pasoja njerëz që kanë shprehë të mendimin e vetë, pa marë parasysh ai mendim çfarë është, le të themi tash, edhe pse kodi aty thot deri ku mund të shkojë liria shprehjes, që kanë psuar ata, jo vetë gazetari. Unë e kuptova Shkodronin shumë mirë, por ai më tepër e kapi çështjen e, le të themi, rrezikimit dhe pengimit të lirisë shprehjes, edhe shantazhi kryesisht i ardhur ndoshta prej publikut të qytetarëve. Ne duhet mos të harrojmë që kryesisht kjo vjen prej politikës dhe pushtetarëve. Politika dhe pushtetarët votohen çdo 4 vjet, gazetarët dhe mediat krijohen vetë vetiu.
Dhe ky korelacion, dhe me thonë, këtu një është qashtja ligjore, e dyta është qashtja e vetë vetëdijes, të vetë mediat nuk mujnë me siguru lirin edhe me kriju sisteme të qëndrushme. Këtu më tepër vjen, media transmiton, media ndikon, por ndërtimin e ty në bënë kryesisht shoqëria civile, dhe më thonë, po flasë tani qështje të teorive të ndryshme. Dhe në fund, po e përmbledhe une, e po dalë të pyetjet në njërë që më së marë më fjallë. Është qështja, këtu janë dy momente, ose indikatorët. Indikatorët që të regojnë, dhe më thonë, qështjën e lirisë është qështja vetë gazetarët, se kryesisht raportet e shumë tasë që përmendi edhe profesor Gjevdeti, dhe më thonë, konsistojnë në vetë rrezikimin e gazetarëve. Nuk qëndrojmë puna dhe krejt veshe aty, po me gjitha te nuk qëndrojmë mirë. Ne kemë historina shumë të dhemshme me gazetarë, Edin Musa, edhe prej periudës para lufte e tjera. Ta shë mështi përmendi që ashtë në Enver Maloku, të Bardulajetit, të Bekim Kastrat, të tjera. Pa dasht me dhonë gjyrime politike, këto ishë vetëm në aspektin e të drejtave të shprejhjes edhe veç pse kanë qenë të kësaj lamije. Dhe e tjetra është çështja e sulmit ndaj gazetarëve, do më thonë, dhe e censurës dhe vetë censurimin që e kryojnë ata, do më thonën, gazetarët, ose të ndikuar kryesisht nga politika. Dhe më starojmë këtu, na thamë politika, në politikë mendohet, na pozitë, opozitë, parti politike, më starojmë shërbimet inteligente, edhe të huja dhe oligarkët. Shërbimet të huja, sidomos ato ruse, dhe të tjera në Kosovë janë shumë prezente, se do mos viteve të fundit, jashtë zakonisht, dhe ju e dini se kryesisht kanë provu dhe kanë, dhe themi, tendencat janë bo kryesisht në përmes mundësive që i kanë bo, dhe këto janë portalet, dhe tash po këthehem, ose të mediat online, rjetet sociale, po këthehem të pytja juj, rektor që me të drejt. Dhe që ka të bojmë, si të afrohëm realizimit ti margaritari që quhet liria e shprejes, por në përmes një instrumentit që quhet legislacionës së legjit, dhe në këtë rast, ju me të drejt e përmend që ashtë në licencimit. Sigurimi cilësis, të rrujtjes e cilësis. Absolutisht. Po, dhe këtu, kryesisht duhet të mbështetemi në legislacion. Në dhënë, ka shmangje, ka shkari, për shamull ne nuk e kemë një legjë për media. Në dhënë, legjë për media nuk e egziston në Kosovë. Egziston një kushtetu që i përmendëm dy mnenet, njëna prek për liri shprejës tjetra lirit medjave, në kushtetu që këtë edhe që është ja regullimit të medjave për audio dhe audiovizuele. Në kohën kër është dhënë kushtetuta dhe kër është aprovu, dhe më dhënë, nuk ka para pa dhe legalisht në këtë rast një institucion që është shtetënor dhe i pavarur, që komisioni i pavarur për media, që ishte dosht edhe emnin mi andru, mi andzitë regulatori medjave, se komisionut kam betë për i komisionerit, për i Bob Zhiletit, kë Musa e mbanë mendë shumë mirë, a edhe Zhilet o kone dhe kështu, vetë se ka prej shumë. Dhe dhe nuk është që ashtë tja licencimit edhe regullimit vesh me prej, edhe me regullu është, po si dhe që tjetë, dhe me thonë, duhet ndërhyrje ligjore, duhet me bëtë ndërhyrje, kushtetuta nuk të pengonë, sepse ajo i ka të cekne ato dhe në përmes duhet të hartohet një leqë për media, definitivisht. Për mësë me thonë tash edhe të amandamentohen egzistus, të egzistus e egziston vetëm për të drejtat një rjutë edhe për Komision Pavarur për Media, egziston ligje për të drejtat autorit dhe në kuadër të krejt kësaj, tri momente jënë për gazetari edhe në liri qëfërjes, jënë drejta fëmijëve, drejtat autorit dhe kodi sjellës gazetarëve. Duhet gjitha këto të mirën dhe të ndërtohet një legjë për media. Ky legjë për media duhet të parashë licencimin e të gjithë operatorëve dhe entiteteve mediale. Në këtë rast, pa kufizim, bile, atje me jaqit edhe një nën të fundit ose një përfundim të nënit, ku thot dhe të gjithat të tjera të vinë si rezultati zhvillimeve teknologjike. Në munges të kësoj dhe këti legislacioni, sot fjalla vjen Komisioni Pavarur për Media, nuk ka të drejt ligjore me i kontrolu në portalet. Sepse portali konsiderohet online media si një media shkruar, media shkruar në Kosovë vetë regulohet në përmes këshilit, po vetë qka që sot portalet ose online mediat po e kanë edhe një dritare audiovizive dhe ajë po kryohet si produkt. Dhe në legjë thuhet produktet audiovizuale regulohen. Pra, edhe në kohën sa kam qenë une e kam shtrue, bile dhe në regulore e kam shtu këtë pikë që spaku këto portale të autorizohen, jo të licencohen, të autorizohen
dhe autorizim do të të evidentohen të dihet adresa pronari dhe si të tilla le të jenë entiteti mandej për edhe në aspektin e të drejtës së njerëzit, edhe në aspektet gjyqësore krejt të prezentohen si subjekte të autorizuara. Çështja e licencave që e përmend ju ekziston një defekt shumë i madh këtu, me të drejtë edhe pse tashmë të marr shumë kohë në raport me transmetuesin publik për shembull. Gjevda mirë tha ti çështjen e financimit dhe kryesisht aty u problemi se po të kesh një pavarësi RTK-ja në financim, ndrysh do të jenë edhe politika të redaktuese, edhe çështja e caktimit të bordit e të menaxhmentit të krejt, por kjo mbaret prej politikës sepse politika i financon. Tani po flas me terma kështu të shpejt sepse kuvendi është themelues i saj. Por në aspekt licencimit fjala vjen nëse bën shkelje RTK-ja edhe të lirisë shprehjes në këtë rast, deri në sa i prek kodin etikës, ose të drejtat që i përmendëm, KPM-ja ka të drejt me gjobit në format ndryshme, vrejtje me shkrim, me lek, deri 100.000 euro, dhe masa e fundit është revokimi licencës. Revokimin e licencës ja ka pamundësue ligji i RTK-s KPM-s. Dhe tani që do të thotë kjo, i vend pozit pa barabart me media tjera, sepse, si mbas saj, RTK-ja ka të drejt, çdo gjë të bëj, gjobitet me zdisa erka 100.000 dhe ato 100.000 nuk i pagun sepse nuk rizikohet mu revokue. Tani, une nuk duhet këtu të tregona jashtë për me RTK-n, veç në këtë segment. RTK-ja i ka problemet e veta me ligjin e vetë që nuk arriti mu amandementu, por çështja e licencimit duhet të ekvivalentohet. Dhe çështja për kemi një listë RTK-s pa pas një listë media vena. Po, këto që për e thunë ju, në përmes ligje të është të medu... Medjeve tani me konë ligje specifike për institucionë publike dhe për këtë. Kështu më dështë ta kishë pas një valogjike. Absolutisht. Qashtja e ligje të RTK-s me tri sende regulohet. Veç është qashtja e bordit dhe menazmendit dhe financimit. Tri sende janë atë. Ne i dim me ligje tjera të ligjën e medjas i përfshin. Cili është misioni medjave në aspektin legal, bile dhe moral. Është informimi dhe mirë, informimi dhe krijimi hapsinave për shprehjet mendimit gjithësisht debateve, këto si po bojmë ne sot. A mujmë ne tash, a është këj manifestim i oni sot publik? Është. Si til, a i nënshtrohet regulave? Po. Qka nëse ne bojmë një shkelje këtu? Fjala vjen. E bojmë një shkelje në kuptim të lirisë shprehjes, këtu si që jemi. Kush neve në regulon? U bëtën, televizion UBT regulon KPM-ja, është licencuar dhe si e tillë është rregull. Por është çështja e çti komunikimi nëpërmes rrjetit social, në këtë rast, fjala vjen duhet të përfshihet në legjislacion. Dhe nëpërmes avokimit të shoqërisë civile kjo të ndikoj dhe vetdia shoqërore të lidhet deri të ngritet deri në nivel sepse fundit dhash Zoti që Kosova çështjen e fjalës rregullim të harroj, dhe ta zaventësoj me vetë regullim. Vetë regullimi është pjedestali i vetë regullimit, sepse vetë regullimi është vetë disciplinë dhe hyrjen brazë, si që thotë populli dhe respektimi i të gjitha normave dhe regullave. Falënderoj se e gjata pak. Vetë regullimi, unë kisha shku të që vdete pak ndështa, dhe kjo është e rëndësishme, na pamë që ligjet nuk janë plëcume mirë, nuk janë mbështesin lirinë e gazetarëve dhe të medjave në mënyrën më të mirë të mundshme, edhe postprocesimin, kuptimin mbështetja në raste kur këta rrezikohen kështu më radhë, do të thonë të dy segmentet i pam që nuk janë shumë efektive, nuk janë eficiente, nuk janë produktive, mungojnë elemente të tilla dhe mendoj që ky debat e ngrit zonën që këtu sa më shpejt të implementohen për punon, sepse janë të rëndësishme, kruciale për ekzistencën normale dhe sigurimin e cilësisë. Mi po, në mes aty gjithdet ekziston edhe vetë rregullimi i institucioneve të medjave, gazetarve që grumbullohen dhe pozicionohen me disa elemente, me temi kompetencat e gazetarit, me kodin e etikës, me regulativat, krijojnë disa atribute që të gjithë merri me vesh se kjo është rruga që duhet me shku. A janë të mbyllun aftu me prej palve të interesit të gazetarëve dhe të medjave, ta largojmë pak elementin e shtetëror, po të mbesim në vetë vete si sektor medial. Se ju e përmendet, i përmendet disa grupe tjera, mi po nuk e di sa vërtet njërë serioze edhe njërë intenzive është pozicionu
ajo që quhet competence baseline of journalists ose profesionit caktum, etika, regulativat, praktikat e mira, mirë që të gjithë ne shkojmë asaj rrugë. Po, rektor, ju e thatë që ligjet paga shumë kanë mangësi, gjithmonë unë mendoj që ka vend për përmirësimin, normalisht për amandamentimin, gjithmonë atëherë ku ne mendojmë që diçka po shkelet ose nuk e regulon i çështje, mirë ka mundësi që të bëhet, por suma sumarën... Në analogji që vetë me Suedin, kur udhësi Institutit të Shëndetit Kombëtar Suedez tha, që ne nuk kemë nevojë mi përcjell me policia ata, do të thotë kur ne themi se ju qytetarë duhet të marrni distancën, ata janë të edukuar mjaftueshëm, kanë një kulturë qytetare që e përmendët më herët mjaftueshëm që ata mbajnë. Okay. Do të thotë ne nuk kemë nevojë ty, edhe këtu nëse ne si gazetarë ulemi bashkë edhe krijojmë një pozicionim të asaj se çka duhet dhe si duhet, mendoj që potencial halo me pashveprun mes gazetarve mes vetë. Absolutisht, edhe unë e fakt fiboj 21 vjetë pothuajse në gazetari edhe përshtypja jam personale është që në fillim me njerë mas luftës ka pas një përpjekje pak më të madhe të vetë regulimit të punës të gazetarve, base dhe unë gjithë shka po e lidhe nështa kam të drejt, ndoshta edhe nuk kam të drejt me çështjen financiare. Ma herët mediat e kam pasur paka shumë definu me çështjen e financiare, kah kanë ardhë mjetit, kryesisht ka pas donacione të organizatave të huaja, dhe atëherë unë kam përshtypjen personale që kemi pas trajner të cilët janë munduar që ne vetë na fokusojnë më shumë në atë që quhet gazetari profesionale dhe jo gazetari spektakulare që sot faktikisht kryesisht mund t'i shash në për mediumet në veçanti në për portale që i përmendëm shumë, së dhe mështë këtë kohën digitale që po kalojmë. Profesori Adnan e tha shumë mirë, dhe thëtë unë menoj që ka hapësirë që të regulohet edhe çështja e mediumeve online, sepse aty unë menoj që ekziston pak ajo hapësira me madhe edhe keq përdorimit lirisë së shprehjes që pequjmë na, edhe gjithmonë dikush e përmendi, profesori Mus për shembull përmendi, tha po deri ku mund të shkojë liria e shprehurit, normalisht liria e shprehurit vjen edhe me përgjegjësitë që duhet të ketë në institucion. Unë mund flas për shembull për radio televizionin e Kosovës me shumë punoj edhe televizioni i Kosovës është publik dhe duhet diskutojmë të gjithë ne qoftë me kritika ndaj tij ose me gjendjen që ne po kalon. Për shembull radio televizioni i Kosovës ka standardet profesionale të shkruara dhe bukur mirë të shkruara që bazohen në norma ndërkombëtare sa i përket etikës dhe drejtës së gazetarit, një që të ngritit funë atyre, por rektor, ta thëmë vërtetën, unë shumë bënë e kom kuptu që ka gazetarë që 10 vjetë punojnë në radio televizion e Kosovës dhe nuk e din që ekzistën një standard i tilë, dhe të thotë që edhe në forme në shtypër mund të gjindet nëse kërkohet ajo. O të më thonë edhe këtu shifet, edhe këtu ka nevoj për një potencial për transparencë edhe të mbranqme. Transparencë a jashme, po edhe mbranqme. Unë e mendoj që shkelja nëse pelidhim lirinë e medjave ose lirinë e shtypit, pelidhim me ditën e sotme ose me në përgjithsi me legislacionin ose me nivelin profesional të media në përgjithsi, unë mendoj që shkeljet e gazetarve fillojnë mu në shtëpit ku ata punojnë. Dhe thot përshkak se ka një tendencë, unë kom përshtypjen që ka një tendencë të redaktorve të cilet e thash atje ma herët që në disa mediume, po nuk i kisha përjashtu në base edhe shumica mediumeve të ma ka një gjendje të tillë ku për stafin editorial menaxherat vendos politika një parforme ose grupet e interesit dhe ata kanë tendencë që dhe gazetarët e ri fatkesisht edhe ne që i edukojmë e mundohemi shumë në përligjërat e ushtrime të themi atyre që vetëm vinë profesionale dhe vrapojnë pas fakteve dhe asgjë tjetër përveç faktit, kanë tendenca që ti tifusin brenda umbrellave tyre dhe ti orientojnë si mas interesave që ata kanë. Fakt, kjo krijon edhe një demoralizim, unë kisha thonë të vetë gazetarë e profesionistëve nesër, që ata dikur e kishin menduar që gazetaria vërtet është një profesion i shejt, por që nuk qenë ka bashkë i tillë, për shkak se edhe
balavacion direkt prej prorëve të tyre, e që në fakt ka qenë dashë që e prorët jenë dora e parë që aty një janë mbron të drejtat në rast se ata publikojnë informacion që mund tjetë në disha. Faleminderit shumë. Musë, mendon që gazetarët janë mirë të informum edhe të edukum edhe për ata se që është konflikti i interesit, edhe për ata që ka është etik, edhe për ata që ka është privatësi, e ndaj balve tjera që truhet privatësia, sepse ne kemi ligjin mbi mbrojtjen e drejtave dhe domethënë dhënave personale, kemi edhe mbrojtjen e autorit, kemi ligjin për mbrojtjen e autorit, e shumë elemente tjera që në fakt mund të gjindemi të arsyet të cëdhat edhe lidhe me profesionin e ju. Po edhe një element që në fund, domethënë konflikti, po edhe shpifja, është edhe elementi shpifje nga gazetarja, apo shpifje nga dikush tjetër. Ne kemi vrejtë që Kosova, për shkak të shpifjes, nuk ka ndonjë dënim, nuk i takon grupit e veprave penale, është njëna prej vendeve të vogla me Maqedoninë, me Malin e Zi, me Rumaninë e Evropë, dhe me Irlandën dhe Britaninë e Madhe, ku nuk e dënojnë shpifjen, derisa... Ase tendens, po që është refuzu. Shpifja dënohet me burg, apo dënohet edhe me gjana tjera. Dhe kjo është nështë një element që ne duhet ta trajtojmë me që përshjet se është një potencial i madhi shpipjeve apo të informacione jo të drejta dhe mandej po kryot një stres i madhë popullor për gjana të shumëta dhe këtu mediat mandej po hupin edhe pozicionën e vend nga njerë, po hupin luftën në relacion me media sociale. Musë shkurt nështë ta se po dojna me mbu, e di që është e gjana, mujna me folë veç për këta veç për një emision, po më dojnë. Realisht edukimi medial është munges, po flas edhe për të gazetarët edhe për të reponate, për taleve të medjave të ndryshme, nuk kanë, pyte ishte shumë e qëllim në pra, nuk kanë informacion, ose patin edhe ato informacione që i kanë që i morën, i keqin të fatur. Nuk përshë edhe kjo që poshtrojt dilema dhe tregullimi për taleve. Për talet kanë dhe tregullime, për talet janë të dhe tregullime, për talet e kanë këshimin e medjave të shkruarat Kosovës, pjesë të cilë të anuvejon atë bërë për i filmit. Mirë po e keqë është shumica e... Unë i përna në 450 portale, veç për një tregu, kjo 450 nuk janë funksionale. Kjo është e keqëja. Pra që ili medjave shkrujme i ka evidentu 450 portale që janë të në Kosovën, të në teritorin e Kosovës. Por asë 200, dështë asë 140 për tine nuk janë funksionale, se që nuk janë të registruara. Përshka se gjdo portal, kur të registruat, du të rishtoj si biznes personal, o biznes individual portalin, dhe aty se me du si botu, si du të jatë gjitha informacionet e duhra edhe të nevojshme. Pasta, i ky portal është e drejtë e ti, atër në qenë pjes e kshilët të medjave shkruara, tu është problemi, pra, një portal, unë këmë pas praktën praktikë, këmë po që shumë portale, se me du si me kanë, ose për shumë furagji, ose farmacist, ose biznesmen, dhe si e thashtë të doni maherët, pasta, këto portale automatikisht e shkjelen e tipen, sepse zotin e shpis, pronomin e shpis, e ka një profesional, e ka një njeri pa që i bon dëmë gazetaris. A i sa do që të kjetë gazetar një kip të mira, i ka me qenë një dikun, prej politikës, prej grupeve të interesit, si që allar do në mërët prej biznesën, oligarkët të ndryshme tjera, pa në kemi rase të ndryshme dhe përvequnit, që njështë janë detru në të qatë të mikësone, për shkakë ndikime dhe konfliktëve ndryshme pa që kanë. Këtë pjesë e konfliktit të interesit dhe konflikt për interesin, po ato është temë shumë e komplikumë, është shpita është me një konferensë me thonë, pa e që është në rëndësi me edhe medjet kanë konflikt të interesit. Cili është e konflikt të interesit? Për shambu, qëvillia Kosovës jepë duko shumë pendere në njoftime, në duke të thadë në një maharët, jepë një situatë publikën të obligume në dhonën nga një faktën në dytri media ose të përse të shkritin për selektimin të qapat jene. Dhe këtu keme një farë konfliktit ma të interesit, në vërështë pra qeveria seleksionon pas taj të tje përpasi, cilin portale ko simpati, cilin gaze, ose cilin televizion e kështu me ro. E që është presoria, media nuk të me ro pre e paras, pra me u josh, ani pëse ka josh, e këto në edhim, Gjërdete e tha që rëpëtja është e sigur, por në të të keni po që ka shumë atë cenzur. Gazetari rëtëpës automatikisht e din sakë qëka dëmë shqetit vetë dhe qëka në dëmë shqetit vetë. Këtë përmoj shumë dhe mëshme për shkak se atër vërtet gazetaria e hupë atë funksionin e vetë. Një sërim vogull të shkodroni e tha mërë të rëpësantajëve, unë kanë këtë thënë, jeshtë drejtori i shkëtoni shkëtanë që ke avu,
Po, jo, një njës privat, kam pasë dhe privat shumë që kam të smule. Në kesh pas e kam të po qysh një shantaj është pak me komplikume. Po shumë se të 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 shumë, nuk apë që një një njëra kim shku. Por, Albini ka njës të vetë, po shumë, i ka qërtar të vetë që pastaj për njës vetër sociali, i ka partija pastaj, po për i kliko që të atroni marë politika. Në problemë më të malë kemi njës të politikës, me para politikën në ndryshme, njës të krimi, për njës mafia, të janë shumë të organizumë. Ideje nuk keni për shambull onë në Facebook për të jatë një lejë, nëse për shkëmi një raport me një kronikë që rjetë me korupcion, për shambull me drejtër që i ka pesa të akuza, që unë nuk presë një t'i asë njerë mirë, e vetë më t'i kisho të cepë në rusë, para me i ka pesa të akuza, për shambull për shkelit ligjët, për kështërin pozitë e zërtore, për korupcion, për marir shveti, e dhe thëtë që s'mu me në rahatë, që t'a shkodroni, pra unë e shumë vetë mu, e dhe njëm njeri, e dhe njëm dhe më kom familjë, i shatërek, më shëtërek, kur, absolut, në një kom thonë, aje që ka është imja, sepse qdo gazeton me nëj, edhe qdo njëri që është profesionist në këtë fush, ka që një në thonë vërtetën, dhe kjo vërtetën e dhe në kushton që t'a shkodroni, më shëtërek, në atë moment, dhe dhe nga dina mu joshe, shumë dhe pramero, nuk so droska. Po gazetari një kur nuk gazetar. Une jam gjithmonë rinë qutë, rinë zutë, dhimet në ofës vërshë të në gjesë, jam online në bëjnë stop, edhe nuk gazetona. A da une dinëm një prejtëllimit, a hepë të një mikon, nuk ka qenë ku arrogovës, e ku atë e botës sre, i kom pas dikon, dy vetë i mkoni të dinu, vetë që i mkoni të aktor i botës sre, ani pëse shë zbatua e a i vendima i gjukatës, po në fakt e mikon të dinu, që kemë pranu me punu në strukturat paralele. Edhe për përfundet ka funit, është mirë që mediat me solidarizu me zveti. Mediat, se atë në e fanë një sen shumë interesant. Për shumë në qitë media është kemë problem me këto incizimet, me videot. Në shmundin me trajtu, pra du të një kërpunim, një bashkëpunim, ose një koordinim, me i lidat njenet, ose kriterit që i kërpunim me media vështumë, me komisionin e pavorët të medias. Pra dëse të do të ishte e shumëndesme për gjitha grupet, edhe medjen e shkruar, edhe medjen e elektronike, edhe medjen online, me gjithë një koordinim, edhe me gjithë thjesht një unitet, nuk ka unitet në mesin e medjave. Kjo është e keqja. E keni shokë që e më shkodroni nëse gjithë vetën, së është problem. Po përgjithësi, ne jemi bajgi lakë, pra nuk e mbrojnë një tjetën. Kjo është e meta e medjave në përgjithësi. Faleminderit Musa Shkodran, përboj kështu një hipotezë, përboj një pytje. Qka nëse i lojmë krejt media të lira, kuptimin të shprehen pa kontrol dhe të bojnë veprimet e vetan konform motivimit dhe arsyrës që ata punojnë. Kuptimin, për shembull, pse nuk ka kurrë të keqen nëse mediat pozicionohen edhe me interese të caktuara të sektorit caktuar apo grupit caktuar. Për shembull, mediat që e mbështesin, themi politikat e djatha, mediat që mbështesin politikat e majta, mediat që mbështesin teknologjinë, mediat që mbështesin një biznes caktuar, po që ne e dim, domethënë ne e dim transparencën e tyre, e dim misionin dhe vizionin e tyre, ata e kanë një mision për të vazhdu të komunikojnë dhe të bartin informacione për sektorin e tyre, atë nuk, a mund të konsiderohet që nuk ka të keqe këtu nëse kjo transparencë ekziston dhe pritjet e qytetarve janë të qarta dhe nuk manipulohen kur shifet një pozicionin tyre, sepse në rastet tila ne po mundohemi të fusëm në një mision të përbashkët, në një politik të përbashkët, një gjyrë të përbashkët dhe çdo vlerësim bëhet nga një pikë referente. Dhe mendoj që këtu mendoj ne nuk po krijojmë edhe hapësira të tolerancës po të pozicionimit. Çka mendon këtu? Një kundër pyetje, pse nuk janë ashtu që është aty? Unë mendoj që në mediat momentalisht pozicionohen si media shumë neutrale, mundohen të nuk shprehen publik si që kanë një pozicionim të një interesit caktum ose grupit caktum, edhe faktikisht shefe nuk e kanë një loj pozicionimi. Me këtë mënyrë ata po vetë cenzurohen, dhe ne nuk i dima vetë cenzurohen apo pozicionohen, kryojnë nga njerë grupime dhe lojme të cilat kanë për ta dëmtu dikon ose për ta përkra dikon, dhe faktikisht qytetari mbetet i hutuar, përkërkohet për qytetarit shumë që vetë të kryojnë një loj hulumtimi, pozicionimi, edhe humbje shumë e madhe kohës për qytetarën për me ditë se ku është pronari pra paskenës, kur është interesi, ku e ka fokusin e kështë më rarë. Që se një regulativ kishte
me kriju këtë dhe këtë pozicion, unë atëherë e kam charge të shumë televizione apo media ndërkombëtare, unë i kam të njoftur pozicionet. Unë e di që nëse ai flet shumë për këtë kryetar, e kam charge sepse është pozicionuar, e ka të qartë dhe unë nuk e mbylli mendimin tim ose opinionin tim vetëm me këtë informat, kaloj te tjetri, kaloj te tjetri dhe krijoj opinionin tim. Po në këtë rast Kosovi kemi kështu të jo të deklaruara. Edhe pse ne jemi vend i vogël dhe pak a shumë i njohum relacione, teoritë e grafeve, këtu teoria e grafeve njëri me tjetrin është më e lehtë se teoria e grafeve në një shtet me 100 milion. Do thon matematikisht është më e zbulueshme, po mendojmë që duhet jemi transparent. Çfarë mendoni? Në parim, dhjet që edhe në SBA, për shambull në vendin, ku është djep në shtëllaj civilizimit edhe i liris e media, i liris e shprejes, por edhe atje, folksit dhjet që parçendrimi ka, edhe CNN-i që fare ka kërëshi Trumpit. Oh. Pro janë kësë legale, kësë normale, por unë personalisht mendoj që nuk është e mirë kjo, pavarësisht, edhe në Kosovë një praktikë e tilë të bje në Kosovë. Sepse nuk duhet që media të mbaj pozicion, bëndimi jemë është. Ashtë kam të pak mbrapa në ecin me kohë të themit e zhvillimit e medias, për mendoj që media duhet jetë të gjithve. Pra, se në momentin që jam ban anën dykujt, pozicionosh, atëherë në mënyrë automatika aludohet se informimi ka me qenë janëshëm. Pra, kam u hek diçka nga politika redaktuse, ose kam me ushtu diçka që nuk duhet. Regullë që në të është legale. Po, është ashtu që t'ja kësha dhënë nga një herë fjallin si përmbylli, e kështu dhe t'a përmbyllëm që t'ashtu në gëtjesë. Ajo Shkodran, pastaj Shkodran ajo gjikohet për i publikut, sepse unë nuk po të kundërshtojnë mendimin tënë, por unë pak jem ma liberal këtë aspekt. Unë mendoj që duhet lejue fraksionet dhe animet, por gjithëhere konform legislacionit. Nuk prish punë pse një media është e identifikume me një krah politik. Vesh është më rëndësi që produktet mediale që i bëna jo me qenë konform ligjit. Kjo është një, sepse vetë publiku është ai. E kemë na televizionin publik i cili gjithë përfshirjen edhe në përgjësi të skemës programore e ka detyrim edhe media private dhe këte në termat referencës licencës e ka. Dhe une për mësë me marë fjallën mo, një fjallë kësha tonë të pytja rektorit a gazetarë tonë, a i kanë njohurit e përmendu na këtu. Unë tani jo për një vetë lavdatë UBT-së, pëse UBT-ja edhe rektori është këtu, po është një fakt, i kam hulumtu të gjitha kurikulat dhe sylabuset e fakulteteve tjera të media dhe të komunikimit, dhe askun nuk kam gjetë përbërjen e sylabuseve në kuptim të regullimit, liqëmëris të drejtave të autorit, sjeljes së gazetarëve në kodë zgjedhjeve, jashta se në UBT. Një student me një diplom bachelor në UBT për aspektin gazetares, si jom kompetent me forë, për në aspektin e njohjes legale të drejtave, kodit, me plot të drejt dhe me kompetencë, them që një student i tilë është i kompletum. Studentat sot marin tem të diplomës sjelja e gazetarve dhe medjave në kohë të zgjedhjeve, që nuk ka qenë, do me thonë, praktik për para. Dhe me këte duhet të them që kogja shumë është edhe obligimi vetë yni në ndikimin e krejt kësaj që dhe. Më falë që i thash dy gjanat të ndryshme dhe du që Shkodrani më në kuptu krejt që ka thash. Jo në kuptimin, nuk e thash me tendencë, në kuptimin nuk mundet me qenë informim. Ti e ke Trumpin atje dhe e ke Edhiramën këtu që kuj që unë kazana i qunë si qunë, a edhe ka ardhë, mere me mendë, në bazat fejkave Trumpi dhe ka fituë, ti e din me betejnë me Clintonin, thëtë Clintonin e kanë votue alientë, sepse ka trahtu me alientë dhe ka qenë si fake news. Do me thonë, nuk janë gjëna që mundë mu përjashtu, sidomos sot në këtë kohë të zhvillimin teknologi. Po, ashtë aspekt në profesionali, jo. Po, tash, një fjalli, rektor, saj përket fiti që është. Gjëtër përkatsia është virtyt edhe është qështje. Ok, profesionali, po e kuptoj, po është regullimi, aty është ligjë që ato gjërë. Përveç në të kësë i cili është mision, dhe thotë Shvetha dhe profesor Adnani, dhe thotë Rëdëkeja, e ka është mision, nuk është konkurent medial, dhe këto du të kuptojnë mas pari punëtor, stafirët e kësë, pas taj gjithë opinioni publik,
të gjitha të tjerat e kanë të drejtën. Unë menoj dhe do të ishte mirë. Unë po pretendoj që e kuptova thelbin e pyetjes rektorit, në kuptimin që a mund të pozicionohen ata në politika dhe jo në grupe politike, sepse ka dallim. Jo, në politikat redaktuese dhe në misionin dhe vizionin e arsyes së Melot. Jo, nëse një medium pozicionon politika të djatha, ata duhet të mbrojnë politikat e djatha, nëse politikanët që pretendojnë që janë të djathtë devijojnë nga ajo vijë. Dhe vetëm atëherë ne do të mund të ishim të pavarur në aspektin e informacionit. Do të thotë me politika, sepse ne mendojmë se interes publik, fundi fundit gazetaria është interes publik. Punon për interesin publik. Faleminderit. Mos ne mendojmë se djatha ose e majta, cila do të qoftë, mund të jetë më e mirë për publikun, sikur se Shtetet Bashkuara të Amerikës në Angli, që besa në vendet e zhvilluara, por kjo edhe mund të lidhet edhe me aspektin ose me nivelin edukativ të shërisë në përgjithësi. Faleminderit shumë. Faleminderit. A mundem për kësaj? Më besoj që kjo çështja që po thuhet në anë mediat, politikisht do të ishte kanceri më i madh i gazetarisë. Jo polit. Okej. Okay. Po mendoj të pozicionimi i fokusit, për shembull, UBT si intereson edukimi. Me interesojnë tjerat, prandaj unë duhet të fokusohem dhe të thoj popullatës që unë politika jam redaktuese ka të bëj me informimin, edukimin e popullatës me të arriturat e fundit shkencore, teknologjike, inovative. Ato tjerat ma pak më qojnë peshë sepse nuk e kam fokusin. Po dikujt i intereson ma shumë për shkak të fletë për bizneset dhe zhvillimin e ndërmarrësisë. Prandaj nuk shohet kur gjatë keqen që sa ata ma shumë flasin për biznese, trasim biznese. Radnoni dhe Shkodoni, aty në ishtë analisë, Radnoni tha që është një, s'ka dhe të nëse pozicionon media. Po në që është gabim kjo, sepse mediat në duhet në pozicionon politikisht, dhe të ishte shumë gamshën kjo. Dhe në Amerike ka një thani për qasimi kandidatit. Po shemë, një për nëse Trumpu ka ndonjë dhe herën e fundit, ose kështë që në ta me skrime, gara. Një orë kam që ka pas një editorial, vishë në fjali, ka thonë për qasimi kandidatit. Atë shkona e pjesa animi i një mediume në Amerikë që është të mund që e të shkotroni që është djeki dhe mërështis. Jo ma shumë. Pra, media është ma parë në dhe dhënë kontrolot, ose të përqivit, ose të anëllot nga pushtetë, ose nga partitë politikë. Musë, du nga me ndërëj se replikë se ma përmend e emnin. Musë, fillim e shtu në thashë. Nuk ka kur gjithë të keqe nësë për një pozicionimi sepse gjykohet nga vetë publiku. Ja, përështë, e në regula atëtis rektorë. Përështë, e në regula atëtis rektorë. Qashtja e pozicionimeve edhe të orientimeve vetë, letemi të sëmajtës dhe të djastës që e tha gjithëdeti me plëtë të drejtë. Dhe vëdojnë, unën në anim të brisht nuk e përjashtoj dhe nuk ka kur gjithë të keqe. Bile të e thonë këto, po e pranoj në realitet egzistus. Gjdo licenci, për që poflasim për media që licencohen bazë termeve të referencës që i ka në skemë programore. Dhe ligjërisht, askon nuk mundet me pengue ajfar animit, tjetërës që ashtja misionit dhe profesionalizmit që e tha, por nuk ka kur gjo të keqe nëse publiku kur të ndez një kanal e din që ky kanal është pro politikave të djatha. Politikave gjithar, jo grupeve politike, jo njerëve. Te po ta thëmë rastin e fundit, një ilustrim të fundit, para 2 ditëve, 3 ditëve. Te ki një ndërhyrjet prezidentit vendit në një media për me shprej mendimin e vetë. E ka shfrytzu të drejten për me shprej një mendim. Për zgjedhja tina është e një mediumit caktum. Ai nuk e ka zgjedh një medium, letë themi, në thoi gjatë drejti. Okej, mendoj që ishte një debat i mirë, Shkadran, deshte edhe diska me mbyllë, se po më duke ka me të qarë. Kam deshta me shtu të profesorë Adnani, di që nështë ta mund të përqe e bota sëtë dhe bota presë më shumë se sëtë e tjerat, po... Kur, në asë një mënyrë heq, një temë kur së më kam përqi, që a ke qiru? Që a ke qiru e? Ti vetë të din që e ndikime, të ti kam ndodhë një deklarat dhe ordu qeveria. A do të të ashtë më të fajsu? Okej. Krejtë në shtu normalis. Unë jam i mendimit që... Një njëri e shprejës është manifestu, aty ti e ke transmitu dhe ordu qeveria.
Po, pa fojnë tim. Pa fojnë, asë në mirë, s'par fojnë ti. Mendoj që ishte një debat shumë i mirë edhe unë i falenderoj shumë për kohën s'pari, për dëshiren edhe mundësin për me kontribu. Mendoj që ata që na kanë dëgjuar e sot ka pas një numër shumë madh që kanë për cilë, i falenderoj shumë për interesin e tyne. Që të flasim, të shenohem edhe të japim një mesaj për lirinë e medjave të shtypura apo si të gazetarisë, sepse kjo është vërtet elementi shumë i rëndësishëm i takon grupit elementeve bazë të një zhvillimit, të një shteti apo të një shoqëri, dhe mendoj që me këtë dëshirojmë të japim. Sot kemi folë mjaft shumë edhe kemi parë shumë potenciale për të kriju një ekosistem mirë medial që bazohet në parimet e të drejtave të shtypit, shifet që elementet e këtij ekosistemi ende mungojnë, ende ka nevojë shumë për të zhvilluar, por nëse kishme pas një konsensus të gjithë shoqërisë dhe të palëve të intereset, u mendoj se këtu pikat mbetura mund të zhvillohen mjaft shpejt, mund të harmonizohen, mund të kompletohen. Anën tjetër, u tha që ka një zhvillim mjaft interesant të medjave, një duke marë parasysh edhe elementin e transformimit digital dhe të përgatitjes së medjave për këtë pjesë, rritje se intereset për një gazetari ma të mirë, ma transparente kështë me rogë, dhe unë i falenderoj, i uroj gjithë gazetarët për këtë ditë edhe shprehëm më vlerësimin ma të madhë që kemi për kontributin e tyne, për ata që quhet, dhe me thonë, misioni jetësori i gazetarët të qëndroj për balë sfidave, rezistencave të antivlerave dhe t'i ktheja të ndimoj që ku kualiteti jetës në përgjësi për qytetarët jetë sa më i mirë, dhe qytetarët jetojnë të lirë, qytetarët të bazohen në vlera demokratike, dhe në këtë raste mendojmë që gazetaria kosovare ka dhënë kontribut dhe është ka jep kontribut të vazhdueshëm në këtë pjesë. Unë i falenderoj shumë të gjithë ata që na kanë përcjellë, i falenderoj media grupin e UBT-s të cilët kanë botë mëndshme që ne të organizojmë këtë pjesë, edhe mendojmë që do të vazhdojmë me konferenca tjera me interes për stafin tonë, studentit tonë dhe naturisht dhe publikën. Edhe njëherë, natën e mirë, e miru pashëm në misionin të radhë. Ekonomi, informatik, teknologji, arkitektur, inxhinieri, mjekësi, media, dizajn, juridik, politik, agrikultur, bioteknologji, muzik, art. Të gjitha janë në UBT. Fakulteti i mirë ndikon në të ardhmen tonë. Të bëhemi inovator, të bëhemi lider. Çfar dua të studioj? Çfar dua të punoj? Mjekësia mund shpëtoj miliona jetë e të parandaloj shumë sëmundja. Kon jaft inxhinier? A kemi nevojë për më shumë? Ta që dëshirojnë që kenë sukses në karrierë, ne jemi këtu për ju. Dizajni i mirë dallohet. Dizajni i mirë është ai që duket mirë dhe funksionon. Buta nuk ka qenë kurrë më komplekse. Virtual reality është ardhmja në edukim. Nëse studioni në UBT do të gjeni punë. Diplomat tona njihen brenda dhe jashtë vendit. Studio dhe puno për të mirën tënde dhe të vendit. Studio në UBT.